kjo shëtitore e rekonstruktuar është argumenti më i mirë. Njerëzit këtu janë argumenti më i mirë. Rruga e re që së shpeti do të afroj Sarandën me Tiranën dhe me gjithë trevat bashkëtare prenë nga presim turist, do tjetë më e shkurtër. Janë të dhe shumë gjera të tjera që ne do i përgatisim dhe jemi duke i përgatitur që do të bëjë Sarandën ndryshë nga çdovit. Kështu që le ta lëm surprizë për këtë që do vinë në Sarandë. Për gjithë stafin, për gjithë institucionet, për të gjithë ata që ofrojnë turizëm, për të gjithë bizneset, vera është punë. Në qovë se për të tjerët është relax, për ne është punë. Dhe u duat i falenderoj të gjithë, duke filluar që nga strukturat e pushtetit lokal, strukturat e mbrojtjes territorit, strukturat e sigurisë, bizneset që ofrojnë turizëm, të cilët kanë bërë më të mirë në tyre, që Saranda këtë vit të jetë perla e turizmit shqiptar. Falenderit gjithë dhe mirëse. Faleminderit. Saranda është e mrekullueshme, Shqipëria është e gjitha e mrekullueshme, por atë që Saranda ofron dhe sot, kur ende nuk ka nisur vera e nxehtë, unë shpresoj dhe besoj dhe uroj shumë që Saranda do të vazhdoj të jetë jo vetëm mbretëresha që ju shpeshherë keni thënë që Saranda është mbretëresha e midhjes, po themi, por të jo mbretëresha e gjithë turizmit në Shqipëri, sidomos e jugut. E për hir të përkushtimit, të vullnetit, të energjisë, të bashkëpunimit shumë të mirë me kryetarin e bashkisë, dhe në fakt nuk ndalemi dot të themi fjalët e mira në për turizëm nëse nuk kemi bashkëpunim me ata që janë të zotët e shtëpisë. Dhe sigurisht mbas një pune shumë të mirë dhe mbas investimeve shumë të mëdha që janë bërë, që kryetari i përmendi dhe që do të lehtësojnë dhe do të ndihmojnë dëshirën e të gjithëve për të ardhur në Saranë, patjetër që ky do të jetë një sezon i shkëlqyer dhe i mrekullueshëm për sarandëjotët dhe jo vetëm. Të dashur miq, mirëmbrëma. Jemi përsëri këtu në ambientet e Saranda Web me mikun tim Ibrahim Bajrami. Mirëmbrëma. Për të vazhduar bisedën tonë të përjashtme, e cila shpresoj të mbaj. Ka për të mbajtur, do ta durojmë edhe vapën e. Jo, më po hesëm, më njerëzit e duan edhe tema ka goxha, nuk besoj se do na. Madje ju i qëndroni një idesë që edhe mund të ndryshojmë ditët, mund të ndryshojmë orën. Jo, ne kemi ndryshuar ditët dhe orën edhe njerëzit prapë kanë ndjekur edhe në fakt i kemi ndryshuar edhe për shkak të miqve që kemi pasur në Sarandë apo e vendeve që kanë ndodhur Sarandës. Shumë herë i kemi ndryshuar, por figurat qendrore politike s'kemi arritur dot të sjellim në studio. Ah, jo, nuk na vjen, është Nëse i sillim ne me zor sapo i ndoqet të do të këtë radhë i edhe kinemasi sapo dulën. Pra në një formë apo tjetër ne i sollëm. Saranda Web, falenderojm Saranda Web, e cila ka qenë dje në çeljen zyrtare të sezonit turistik ver 2022. Madje njoftojmë që sot vazhdon çelja e sezonit me aktivitete të ngjashme, shpresojmë në qytetin e Ksamilit. Po, kështu sigurisht. Megjithëse ju jeni në kryetari këshillit bashkiak, mos keni dieni që do të kemi çelje të ngjashme edhe në fshatin Çuk, Shelegar, Metoq 6? Fillove të dalësh, ë? Jo. Fillove të dalësh. Jesh për të qenë korrent të zhvillimeve dhe të pasqyrojmë. Ne bashkë kemi ardhur për këtë, edhe kështu janë lodhur. Jemi shumë të lumtur që nëpërmjet gojës së kryetarit të bashkisë njoftohemi që investimet në Sarandë, qoftë nga pushteti vendor, qoftë nga qeveria, kanë qenë të konsiderueshme, duke referuar shëtitore së qytetit, e cila nuk e di, si pas informacion që ju keni, është marrë dorëzim? Se që ka thua të amortizohet e kemi parë, po që është marrë dorëzim si po, objekt? Jo, për atë pjesën jam, nuk jam në djeni, po që ka filluar të bëhet pjesë prej kosh, do më thënë edhe që legët paguen edhe për larjen e bulevardit paguen, do më thënë edhe që ajo që mbrëm filloj të bëhet pjesë, ta shikëm se kur do lajet për e të parë. Një hera si mësuam nga goja kryetarit të bashkisë që tuneli i Skërficës, rruga do të hapet. Po, kjo është e sigurt. E ka thënë dhe ministri i turizmit para një muaji. E ka thënë kryeministri para disa muajsh. Unë kam janë dyshuar nga Delvina, domethënë që heqim bastin tani se kur do të çajnë rrotat e para se të mbaroj rruga, domethënë. Kështu që edhe në atë pjesë jemi pra, në rregull, edhe vizitorët rruga nga Saranda, Kosova, Maqedonia dhe pjesë tjetër të Shqipërisë do të kenë mundësi të kalojnë mes përmes tunelit të Skërficës. Edhe po kaluan do shijojnë plurin mas të madhe, siç po shijojnë atë rrugën e gërvishtur të Livadias, praktikisht me rrezikun për të çarë goma sot edhe nesër. Megjithatë, me të Saranda sipas zëvendësimit të Zvin Mabello ka për të mbetur mbretëresha e midhes të Saranda. Po, apo midhja është mbretëresha e Sarandës. Nëse e quajnë qeveria, kam vrejtur që ministrat e zëvendësimit janë shumë të emocionuar kur dalin përpara kamerave.
kam një lloj traku. Me i thate, t'i kthejmë i studios tonë, kemi sot për herë të parë në studio, shpesojmë t'a kemi dhe herë të tjera, zotin Fjodor Kulla. Fjodor, mirë se na erdhe. Mirë se gjitha, faleminderit për ftesën. Një qytetar i Sarandës, i cili pas një periudhe pas studimeve në Tiranë, rikthehet në Sarandë me dy sipërmarrje hoteliere në Ksamil dhe një në Sarandë. Po. I kënaqur me si përmarjen në këto vite që eqim ato vitet e pandemis, me vitet e tjera, jeni kënaqur? Në fakt, situata sa po vete dhe më mirë po bëhet për çështjen e turizmit, falë marketingu që i është bërë të paktën në jugu të Shqipëris. Ksamili është mbetet kartolin e imazhit të turizmit, sëse si që kemi parë në çdo event, në çdo gjë, ato ishujt janë ajo pjesë e kartolinës, por ideja është që duhet të mbetemi vetëm te ajo pjesë, pse njerëzit duhet të vinë në qytetin tonë. Po në përgjithësi, turizmi sa po vete dhe po shtohet, ka kërkesa, si pas eksperiencës që kam unë, pjesa e Ballkanit është ajo që e kam mbuluar këto dy vitet e fundit pas pandemis, aq më tepër Kosova ka qenë një ndihmës shumë e madhe, për na ka shpëtuar me pa fjalë vitin e pandemis, nga detyrimet e nga çdo gjë që ka puna jon. Po shpresojmë që ky vit të jetë në hapat e 2019-së, duke parë edhe nga rezervimet që po bëhen dhe nga interesimi që është, shpresojmë që do jemi në të njëjtat nivele me 2019-ën, ndoshta edhe më mirë. Ne kemi bërë pyetjen si titull të emisionit, a është bërë gati Saranda për sezonin veror 2022? Ju si gjykoni? Në aspektin e përgjithshëm, po. Saranda si qytet, në opinionin tim, problematika dihen, tashmë çështje e parkingut, mbi populimi, pasaj çështjet e pastërtisë, besoj që të gjithë bizneset bashkë në bashkëpunim dhe me bashkinë mund ta rregullojnë këtë pjesë. Secili duhet të jetë më i përgjegjshëm për pjesën e mbeturinave, ku i hidhen, ku sidhen. Edhe për pjesën e shëtitore që ju e prek këtë pak, unë jam i mendimin që shëtitori është një vlerë e shtuar për qytetin. Padyshim. Është diçka që e ka... Është diçka që e ka tjetërsuar... Padyshim që është... E ka tjetërsuar atë pjesën e bulevardit që ka qenë katastrofë. Ne në fakt kemi mësuar dhe një herë tjetër në emision, kemi thënë dy gjëra. E para, shëtitoria, mos është një kopje shëmtuar e shëtitorive të tjera në Vlorë dhe në vendet e tjera të Shqipërisë. Një. Ai përshtatet karakterit që ka qyteti. Se sa diskutim hak pjesa e shëtitores, pjesa e shkallareve dhe kjo është tjetër histori, po pikërisht. Sepse ju thatë disa problematika dhe më njëherë më lini pyetja. Ju keni qenë ndonjëherë pjesë e tavolinave që bashkia bën qoftë në fillim qoftë në fund sezonit? Meqense keni tashmë 6 vjet sa vjet? 6 vjet kam qenë. 6 vjet. Ku dhe të menaxhosh 2 ose 3 hotele nuk është gjë e vogël, me kapacitet të konsiderueshme do thosha unë, po jo. Po. Dhe ju ndonjëherë jeni kontaktuar? Ekziston jo, për bashkin apo? Jo, unë personalisht nuk kam qenë asnjë nga këto tavolinat që janë bërë për problematikat që ka patur apo qoftë edhe për informacione që mund të marr që se si duhet të mirë, e vërteta është që bashkia i ka realizuar tavolinat për të qenë pastaj pjesa kush është kontaktuesi që i kontakton kisha, për të qenë realist. Tavolinat janë realizuar, më pa tjetër, janë patjetër, patjetër. Jo kisha merr. E vërteta është që kisha merrak në qoftë se Fjodori e kishte merak që nuk ka marr pjesë në tavolinë. Po, pak merak e kam patur që s'ka marr pjesë në fakt. Në fakt, por... na ato tavolina ftohet një masë e madhe furçistash zakonisht domethënë. Jo patronazhistash. Jo vetëm. Unë po njerëz, po edhe Fjodori nuk është se do ikte nga kjo kategori domethënë. Tesën do ta mirë, tesën do ta mirë, është e nevojshme. Nëse përveç kësaj. Problematika që ne hasim si hoteleria të pak, në pjesa që është problemi më i madh, është pjesa edhe pjesa e stafit. E para fare nuk po gjim dot staf, pastaj të gjim dhe staf të kualifikuar. Po këtu zgjen staf bashkia, ka akoma pensionist, ju të kërkon staf për biznesin. Nuk jam i updateuar me bashkinë. Kemi probleme stafi edhe në bashki, tani të janë gjëra që unë shoh normale. Problem shumë të madh e shoh pjesën që ja, atë shteti është duke vazhduar me ritme të shpejta, më kupton rinin e boja reston me shpejtësi të madhe domethënë edhe duke. Po mirë, të shumë era që ke për rinin e partisë, shumë era që ke. Po më vjen keq o buritor, janë ndjem të qytetit, vajzat e qytetit, më kupton se janë të majta apo të tjera nuk kanë rëndësi fare, janë ndjem të vajzat e qytetit. Është për të ardhur keq në fund të fundit, më kupton.
Se ata po i përgjigjen telefonatave të vetë shefave të partisë, bëjnë ato gjëra që ju kërkohen, mbas 15 ditësh janë brenda. Më vjen keq, sigurisht më vjen keq. I themi turizmit. E lëm për një moment tjetër çështën e korrupsionit. Kërkoj falje ndjes. Dhe... Okay. Po. Jo se po mundem edhe fillin e bisedës. Ideja ishte që problematik shumë e madhe. Punoj si dishem unë që nuk po, e kemë. Po. Ky është një problem shumë i madh. Që ndoshta edhe vet bashkia ose qoftë edhe qeveria duhet t'i japi një mbështetje, të paktën t'i jepet më shumë rëndësi shkollave të hotelerit turizmit, sepse zbesoj që nëpër stafet që kanë gjitha strukturat shërbyse në Sarandë apo në Ksamil, zbesoj që i gjerë më shumë se dy veta që mund të posedojnë gjuhën e huaj. Dhe kjo është e të mërshme sepse shohim që çdo vit kemi shumë të huaj, por me shërbimin që po i kthejmë jemi pak. Fitor, po nuk e shikon që ne me gjithë shpejtësinë e madhe që her pas here është shtuar për të prodhuar kuadro të tillë, po aq e madhe është shpejtësia me të cilën ata emigrojnë. Edhe kërkojnë në këto ditë, Greqia është duke kërkuar staf me këto kapacitete që ju thoni, me rroga shumë më të mira sot. Po, në Park kërkohen, në Metovo kërkohen, nuk kemi aftu, jo, është shumë lart nga sa. Po, patjetër, por edhe çështja e pagave, kjo është një pjesë tjetër që nuk besoj më që edhe një sanitare sot për është një pozicion punë që është e kemi të detyrueshëm të gjithë që ta kemi në dyshim, në pjesë të sta. Italia e jugut ka por, më ka një ligj praktikisht aktualisht lejon të përgatisin letrat për 6 muaj punësim për kuadro në këtë fushë që ju po e keni aktualisht. Ta fusim dhe kolegun tuaj Genci Ahmeti. Po patjetër, patjetër. Zoti Ahmeti na dëgjoni? Genci më ndihmo. Po, urime suksese për emisionin. Përshëndetje. Dëgjohemi mirë. Nuk e di po, regjia Genci dëgjohet mirë? Po, dëgjojmë shumë mirë. Unë dëgjoj shumë mirë të patë. Në studio kemi zotin Fjodor Kulla, i cili është kolegu juaj dhe e kishe shumë dëshirë që dhe ju t'i beshit pjesë e bisedës, sepse me thënë të vërtetë ndihem pak i vetmuar sepse ne si përfaqësues të denjtë opozitës, unë dhe Bimi gjithmonë të flasim të opozitës reale ndaj problemeve që ka qyteti, komuniteti, shoqëria, zhvillimi ekonomik i vendit, jo opozitë politike. Jo. Ne vesmeremi me kemi interese politike, kemi interes të përbashkët. Absolutisht. Pra kemi interesin e zhvillimit të qytetit edhe të zonës. Kemi interesin e për mbajtjen e gjirave. Ju si po shkojnë punët? A është gati Ksamili për sezonin veror 2022? Me thëmë të vërtetën, do jetë përgjigjja pak për kam i tion edhe fjotë edhe si në Genci, të lutem, ke një ndërprerje me lidhjen atje. Përpiqu që ta ndryshosh një çik, ta vendosesh në wireless apo diçka të tillë. Duket që ke një problem edhe do të na ndërpresë diskutimin. Po, si unë edhe si që dojë me një lesha të cia vetëm pak për Saranën edhe më shumë për Ksamilit, se në Ksamil kemi mbi 10 vite që operojmë në fushën e turizmit, kurse për Saranën kemi pak, këto vite dhe fundit. Në Saranë, gjërat janë më ndryshe, me të në vërtetë, mërsaj përket edhe pastrimit, edhe shërbime dhe me fjallë. Kësha një rast të freskët para disa ditësh me ujrat e zezda për 10 minuta erdi u përgjith në dërmarja pukace. Kurse për Ksamilin është për të ardhur keq, me të në vërtetën Ksamili është rëmuj, është një diçka se imaginoj dot me fjallë në këtë gjendje. Po ju jeni bërë pjesë e tavolinave kur bashkia ka realizuar në fillim sezonit ose në fund sezonit? Me thëmë vërtetën jam bërë, kam qenë edhe në barë, jam bërë me fjallë disa pak herë se jo shumë se me fjallë qdo herë premtohet edhe në realitet asë një gjithë nuk realitohet. Sa i përket Ksamilit me fjallë se këtu jemi, po thua që jemi rritur vajtëm një të ca vite, për sa i përket Ksamilit, në Ksamil është për tardu keqë. Asë një loj investimi, asë një loj me një fjallë, po e t'i gjoni tani se hoteli ndodhe në antë rrugës, kalojnë kamionat, akoma kërcet skrepi, njëri bje kompresorit, është me një fjallë, sot po qëllet sezoni edhe Ksamili ka rrugët sop. Po mirë, mos të mërëmi me bashkin diakronikisht, le të mërëmi për këtë mandat. Pra këtë tre vjeçar të kësaj, të detimit të kryetarit aktual. Ju, si shtoni, keni pasur takime frekuente me kryetarin e bashkisë për problematikat, apo jo? Dhe i kemi parë dhe në media.
Kam qenë disa pak herë në të vërtetën kur ka ardhur në Ksamil, po për mendimin tim këto 3 vite në Ksamil s'është bërë asnjë gjë. Jo, e di pse dua t'ju pyes, sepse është bërë praktik në këto 4 vitet e fundit apo 5 që më shumë shikojmë foto se sa dëgjojmë zëra. Nuk dim se çfarë vjen premton bashkia dhe nuk e dim edhe fare se çfarë i kërkon ju bashkisë. Por ju, kur vjen bashkia dhe bëni kontaktin, ma dje, me sa shikojmë gjithmonë në kratë kryetarit bashkisë ka dhe përfaqësuesit tuaj, të zgjedhurit tuaj, të shoqatës, mbani shënime dhe kur vjen mbledhja e radhës, kërkoni llogari për ato shënimet apo... Po sigurisht, po janë me fjalë pretekste të kotas, të... Gjithmonë me fjalë ka një pretekst, jo korona, jo me fjalë, unë kam qenë në takim që kur është zgjedhur, i nderuari me fjalë kryetari bashkisë, edhe i kam kundështuar goxha në një bisedë që isha dhe që nga ajo ditë me fjalë të gjitha problemet që unë ngrita asnjë gjë s'është realizuar. Po mirë, mund të na i thoni të lutem 1 2 3, mos na lodhim shumë kryetarin, 1 2 3, më të rëndësishmet. Po që me rrugët e brendshme të Ksamilit, me fjalë infrastruktura në Ksamil është zero. Pjesë shëtitore është premtuar, është ripremtuar zero me fjalë. Mungesa e ujit vjet ka qenë shumë e dukshme. S'ka patur ujë me fjalë vinte uji me bota. Ndriçimi i rrugëve, me këto probleme në Ksamil nuk janë 2-3, janë 30, 300 si duhet ta them. Edhe ju mendoni se edhe këtë vit do të jenë këto probleme? Po, po është më së sigurt se s'ka ndryshuar asnjë gjë. Po, isha ndërmarrje të çik realizme kur do. Tani edhe shtrëmur të flasim drejt. Ju keni ujë më shumë se sa çka Saranda aktualisht. Më dole të një pikë që doja të thosha se gjithmonë Saranda thotë që Ksamili po shqepet, po ka punë, po ka turist, po kam 2 vite që operoj në turizëm në Saranda, është e kundërta. Unë në Saranda s'kam patur probleme, jam tek lagja numër 1, s'kam patur probleme me ujin fare, përse në Ksamil kam ka qenë në ditë të tjera pa furnizuar uji, konkretisht vjet, par vjet. Me fjalë, e dëgjoj shumë shpesh në Saranda që Ksamili po ecën, ka më shumë turist, kjo, po jo, është e kundërta, të siguroj dhe ta vërtetoj me fjalë që është e kundërta. Këtë kësaj që mund t'i bashkojmë edhe unë sepse unë kam 6 vite që operoj, e kam vitin e 6 që operoj në Ksamil. Pjesa e ujit, si thotë edhe Genci, është evidente të gjithë po ti pyesësh në Ksamil, është e tmerrshme. Me bote vjen një moment që ti të mbaron ujin që je çuar që në mëngjes për ta mbushur ato depozitat dhe pastaj vemi te pjesa që do marrim edhe botin me ujë pastaj. Kras kësaj flasin dhe për çmimin e ujit që është rritur. Mirë që është rritur çmimi dhe po e paguajmë, por të paktën të kemi më tepër se ne gjithsesi prapë do ta paguajmë atë pjesë. Edhe detyrohemi shkojmë te boti prapë. Edhe për pjesën që tha agjenci për çështjen e infrastrukturës të brendshme apo për ndriçimin, e ta mendosh sa e tmerrshme është që Ksamili është kartolin, siç e thamë pak më përpara, ne me atë imazh po përfiton gjithë turizmi në Shqipëri, sepse kur përfaqësohet Shqipëria, jemi para ato kartolina që thotë Albania dhe ato fotot e tre ishujve. Dhe ta mendosh që është një vend aq i vogël Ksamili, sa është në kaq pastore me infrastrukturën e brendshme. Sepse ka struktura akomoduese kudo dhe nëpër rrugë dytësore që një huaj, një perëndimor të futet në atë rrugë pa ndriçim, e pa shtruar me baltë, me plura, është unë e shoh të tmerrshme. Si në vitet 50. Ksamili, unë e shoh Ksamilin si një pjesë që hajde ta shfrytëzojmë vetëm për atë imazhin e tre ishujve dhe pastaj s'ka problem. Po pse ai klient që na vjen një herë, pse mos na vi shumë herë? Pse kur të shkojnë në shtëpinë e vet, pse mos e thotë, "Ore, aty ishte vërtet bukur dhe pastër." Se sa do të mundojmë unë dhe agjencia apo kolegët e tjerë në Ksamil, se rregullojmë dot në rrugën, ne mbajmë pastërtin. Po prapë ai pluri që çohet kur kalojnë njerëzit e makinat është agjenci e di mirë se agjenci është në anë të rrugës vetë. Mund ta thotë më. Konkretisht rrugën paralele me kjo e kam shtruar vetëm me beton edhe ndriçimin e kam vendosur vetëm me fondet e mia, po smundet të gjithë me fjalë, janë munduar të gjithë të bëjnë nga pak, po ata që janë më të vegjël, që janë në rrugët më të brendshme, se okay, unë jam në rrugë kryesore dhe rrugën paralele po verifikohet shumë lehtë, kam hedhur vetë betonin, vetë me fjalë ndriçimin e kemi bërë, çdo gjë kemi bërë vetë. Pa asnjë lloj përkraje, vetëm jemi të dyjet e bashkisë kemi ndënjur me orë të tëra për të na dhënë një leje për të investuar në rrugë me fjalë që janë publike për komunitetin. E kupton, është në Ksamil. O Genci, po
Ju e keni këtë lloj dashamirësie edhe këtë lloj interesi për të investuar. Edhe besoj si juve Fedori edhe investitorët e tjerë në Sarand, edhe në Ksamile kanë këtë lloj interesi. Jeni përpjekur ndonjëherë të organizoheni me njëri tjetrin, se besoj që po s'u organizuat njëherë me njëri tjetrin, nuk keni se çfarë t'i ofroni bashkisë, edhe po të organizoheni dhe t'i ofroni bashkisë, besoj që duhet të ketë një farë bashkëpunimi për rrugë të caktuara. Edhe diçka më tepër do të bëj. Ndërkohë që aktualisht jeni vetëm, edhe luftoni për të vendosur një shtyllë, një gjë që kushton shumë më shumë. Besoj që atje ku ju ofroni dritën, shtyllën edhe ca gjëra, bashkia mund të ofrojë punën. Edhe mund të ketë një farë bashkëpunimi për të rregulluar pjesë të caktuara të infrastrukturës. Gjenci edhe të shtyllë bashkëpunimi ka qenë i dobët. Flasim realitetin për në Ksamil, për në Sarand tash. Me një fjalë Sarand për çdo gjë nuk kam pak kënaqësi këto vitet që operoj, s'kam pak kënaqësi ndaçme pastrimin, ndaçme ndriçimin, ndaçme shërbimin e çdo gjë, kupton? Kurse për Ksamilin është lënë në mëshirë të fatit, është lënë për ta keq. Gjenci ç'është e vërteta, ka më shumë vite në Ksamil sepse është në pronën e vet, unë me qera jam në Ksamil. Por, duhet të thoshja diçka që me kaq vite sa kam unë Ksamil, kanë edhe një muaj tani, asha vim nga mesi qershorit, fundi qershorit e fillon një dyndje, dhe mua më duket fiks një ç'organizim i organizuar, sepse është e të mërshme e gjitha çfarë ndodh. Organizimi i organizuar ka qenë një shprehje të cilën e ka shpjeguar po sepse duke të parë, duke e ditur aktual. Po pra, po duke e ditur që çdo vit në Ksamil është e njëjti problematik, ne nuk po organizohemi që të rregullohet. Dhe po e lëm në të njëjtën situatë duke vazhduar me çrregullimet që janë gjatë gjithë kohës. Ju vazhdoni të qëndroni në idenë domethënë që e ka Ksamili këtë problematikë dhe Saranda nuk e ka. Ksamili plus strukturave të veta akomoduese, kapacitetin e vetë që ka, besoj që edhe 70% të shtretërve që plotësohen në Sarand janë pjesë që vijnë në Ksamil për plazh. Dhe ta mendosh që është aq vend i vogël për të patur të gjithë të është tepër e limituar për të qenë vërtet. Patjetër. Edhe çfarë imazhi japim jo vetëm për ata që akomodojnë në Ksamil, por edhe ata që kanë zgjedhur të akomodojnë në qytet në Sarand, çfarë vijnë dhe shohin në Ksamil? Përveç plazhit që na ka fal Perëndia dhe kjo është histori, po pastaj për pjesën e rrugëve, për pjesën e infrastrukturës, për gjërat e tjera, mendoj që është shumë çrregull. Plazhi i Ksamilit ka qenë një plazh i mëshëm të dëmtuar. Po falta, me një fjalë. Unë kam klientë të besuar 12 vite rresht. Dhe çdo vit kur vinë në Ksamil, ka klientë të besuar dhe me fjalë edhe janë pro turizmit shqiptar, janë patriotë që jetojnë nëpër botë. Dhe çdo vit me një fjalë që vinë më thonë, më bën një pyetje, këtu a paguani taksa? Me fjalë, a paguani taksa në bashki, pse këtu nuk po ndryshon asgjë? Dhe në bashki, me sa di unë, vetëm në Ksamil lidhen rreth 1 milion euro taksa. Dhe në Ksamilit nuk i kthehet me rregull, me një fjalë është për të krijuar një goxha përqindje e madhe për investime publike, këtu nuk kthehet as 1% e atyre që mblidhen. Ju e dini mirë, shërbimi mund ta di shumë mirë se është atje tek Këshilli Bashkiak, në Ksamil me 40 milion lekë të vjetra dhe me 8 milion lekë të vjetra që i kthejnë mbrapsh nuk bën as me një fjalë diçka të tjerë. Po me që zurën e gojë këta përfaqësues të Këshillit Bashkiak se më vjen mirë se vura në punë kolegun tim dhe ka thua të shkruaj, me sa duket do të jetë zëri juaj në mbledhjen e radhës. Gabimi nuk ka qenë deri tani se bashkë me përfaqësuesit tuaj. Se me të vërtetë ne përfaqësuesit tuaj kemi pasur në një emision që e bëm Enkas mbasi e keni ndjekur për Ksamilin. Do të drejtohemi për Ksamilin disa. Ju ndjek gjithmonë edhe me kënaqësi në fakt. Ata përfaqësuesit tuaj kanë thënë që në Ksamili është goxha mirë, qeveria po punon. Jeni vetë zëri opozitar që po të gjojnë në qytet. Shiko... Po, pa tjetër se gazetarët janë punësuar në bashkit ditë. Po, normal. Kështu që gazetarin tani po vinë nga spitali ta bëjnë, vinë nga mësuesia ta bëjnë. Po, duan ka dhe ata fëmi për të ushqerë, okurit, dhe fëmi për të qua në shkollë. Me i të shpesoj që ja kemi arritur që të bëjmë i zëri qytetarve dhe shikojmë që edhe po në ndjekin goxha qytetarë një numër i konsiderueshëm. Zëri i drejtë i qytetarëve, pa shtrëmbuar asnjë lloj problemi dhe pa fajsuar. Absolutisht. Me qëllim asnjëri, vetëm realitetin edhe të vërtetën. Ne përdorim disa doza humori edhe për ta lezetuar pak bisedën, por asnjë nuk i largojmë misionin ton për të qenë zëri i qytetarit dhe për të ngritur problematikat pa goditur pa qëllimshëm të paktën askënd dhe asnjë lloj pozicioni. Por thjesht do të vazhdojmë të këmëngulim
për problematikat të cilat vërtet e shqetësojnë në qytetin. Nëse mua më ka shqetësuar fakti që ju keni një nga shëditoret më të bukra që unë kam vizituar në këtë pjesë të Balkanit të pak, sa kam pasur mundësinë. Edhe shëditoria e Xamilit është me gjithmonë të mbreskënse. Më falë, nuk mund të akjua shëditoria. Të shëditoria, nuk mund të akjua shëditoria se atje nuk mund të shëtitit të pusht. Asaj pjesës do të doja që ti qëndroja, do më thënë, sepse vjetë kam shkuar që të shëtis atje dhe nata ka qenë më ndyrë. Një pjesë e segmentit ishte krejtësisht e pa ndryshuar, edhe më ka bërë kushtypje si vjetë që fatkeqësisht vazhdojnë që të jetë në të njëjtën gjendje atje. Tepër e ngushtë për nevojat aktuale që ka Xhamili, po... Unë do mendoja që ndoshta do ishte më mirë që edhe kryeministrit i bënim një ftesë që ta bënte vetë një shëtitje me këmbë në Xhamil. Ndoshta do ishte më... Më sakt kjo pjesa që eksaktësisht, kështu duhet ishte faktikisht më. Ndoshta duhet i bimë një thirrje edhe ne me Gencin, me kolegët e tjerë, të bimë një thirrje të dalin një xhiro me këmbë. Tash do bëj një shëtitje. Njeriu shikon atë pjesën që pam dhe ne tani që u hap emisioni, ajo pjesa e bukur kur dalin njerëzit të veshur mirë, prezantojnë hapjen çeljen e sezonit turistik, del nga një këngëtare me famë shqiptare dhe këndon, ndoshta edhe një huaj edhe aq është. Çka edhe duket sikur është gjithçka dritë. Ju mendoni se ju mendoni se nuk kisha diçka tjetër Genci, më fal. Ti. Po më unë besoj që kryeministri është njëri me edhe ai me po, sendër më. Genci e di mirë pjesën, këtë pjesë që Xhamili kryesisht ka një lloj targeti njerëzve që vin familjar më tepër sepse rinia është e fokusuar te qyteti për çështjen e jetës të natës, shëtitoj këto. Dhe i bëjmë thirrje këtyre njerëzve kryeministrit që të marrin familjen dhe vinë një mbrëmje të bëjë një shëtitje të shëtitorja e Xhamilit, për ta pasur aty dalin edhe shumë familje të tjera. Edhe për ta parë vetë situatën se si në gjendje ndodhet. Jam i bindur që kjo do të ishte një diçka më, no? Po, pastaj edhe për në rrugët bytësore, siç po thotë Genci, dhe aty pse jo ta bëjnë një shëtitje, ta shohin qoftë në çdo cep, se aq është Xhamili, për 20 minuta gjysëmore besoj që ke vizituar të gjithë familjen. Unë si zë tani më udhon, jo për ta hidhuruar muhabetin, po nuk mund të rrit dot pa e kujtuar që rruga për të ardhur në Sarand ka është premtuar në 2008 dhe akoma nuk ka mbaruar. Kurse rruga për të vajtur në Vlorë, atje ku bëjnë plazh qeveritarët, praktikisht është në fund të saj. Investimi ishte shumë më i madh atje, se sa investimi që po bëj për rrugën që do vinte këtu në Saran, janë shumë njerëz që vinë këtu se sa vënë atje, janë jetë njerëz që kanë ngelur në qafën e Muzinës, ne kemi pasur humbje jetë edhe vjetë në qafën e Muzinës, dhe jo pak. Problemi është që ju shikoni gjërat të shkëputura. Jo, nuk... Ti shojnë pak të lidhura. Pra po të shikosh, rindja urbane dhe projetet e tjera madhore të qeverisë, fillimisht ka filluar nga Vlora. Dakor? Po nga Himara Vlora kanë filluar projekte strategjike. Apo jo? Strategjike po i quan ti tani më unon. Projekte është jo. Unë shikoj. Ato janë strategjike. Po, re. Pra, rezorti i parë turistik, rezorti i parë turistik. Nuk e flet ministri në qytet ova. Rezorti që erdhi të flinte në qytet Saranda ishte e pastër si nuk ka qenë ndonjë. Jo, mua do më bëj shumë shefi të bënte një shëtitje në Xhamil. Jo, ai ka zakon që deve natën dhe merr zorën e pastuseve. Nëse unë gjithsesi si do të shumë aktiv, merr çeska të. Gjithsesi gjithsesi unë vetë personalisht do t'ja bëja një ftesë nëpërmjet emisionit tuaj që të lutem nëse ke mundësi ta bëjmë një shëtitje me Xhamil bashkë me ne sipërmarrësit e kanë kuptuar që emisioni është një dritare që mund të shikohet nga kryeministri i Shqipërisë. Po besojmë që po, pse jo. Nita do ta vazhdoj idenë. Pra, fshatet e para turistiku bën atë zonë dashur dhe duhet që njerëzit të shkojnë aty më kollaj. Prandaj u bë tuneli, po bëhet më shpejt. Edhe Unaza po bëhet më shpejt. Po zotni, sa njerëz shkojnë atje, sa njerëz vinë në Saranda? 7 fshata turistik. Saranda edhe sikur pa turistë atje. Po. Ka qytetarinë e vet, studentët e vet që i çon në Tiranë ditë për ditë. I sjell nga Tirana. Po. Ka gjithë ata qytetarë që kanë halle për të ikur. Tashmë edhe gjykata iku andaj. Unë plus institucioneve që njësoro me institucione kanë ikur. Autobusat e Sarandës vazhdojnë që të shkojnë në një rrugë të papërshtatshme. Rruga na është premtuar në 2008, akoma nuk është bërë. Ti vetë në këtë studie ke thënë që do mbaron deri në fund të prillit. Unë nuk po ta mbaj ty si premtim praktikisht, unë se ishte premtimi i jot. Po realisht unë i besoj socialistëve po premton. Janë duke ngrënë. Unë i besoj socialistëve. Njerëzit që shkojnë sot në Delvin han rën e tymit, nga mbrapa. Rruga po në Livadia është në gjendjen që është. Është duket qartë asi që nuk ka sy të kthyer
nga zona jonë, nga kësa mili, nga sa është thyer, pra është thyer syri. Pra ka shtat. U hap sezoni turistik dhe një zonë ministra deri në zonë. Përveç dy që tashmë kanë mbaruar punë. Kur të mbarojnë ata punë, do të vi dhe vetë kryeministri të hapi sezonin turistik pra, o zot. Unë me zip pres. Tani të vjen një zonë ministre që ka emocion të flasin në televizor. Unë me zip pres 620 vila që do bëjnë në kodrat e stilos. 620 vila në kodrat e stilos. Do të ketë zili dhe konfuzi, do të ketë zili dhe konfuzi. 620 vila në kodrat e stilos shënojnë në blok sa po e dëgjuat nga kolegu im këtu ja. Orë ta shënojnë herë parë që dëgjuat. Ta shënojnë banorët e Vrinës, Shëndëlliut, Zarës, Mursis, Çiflikut që nuk do kenë ku ti do duan speca domate që të ushqejnë ta njerëz. Do të ata. E kuptoj. Mandarina po kështu, domethënë do ketë një zhvillim të jashtëzakonshëm. E me një zonë. Atë ngelet pyetja që Fyodori e ngriti në fillim. Kush do punoj këtu? Po kjo është e parë. Agenci? Do ja të shtojë diçka. Po ju thoni do bëjmë, po se kur, se për dy tan thoshin inshallah bëjmë për ju ne. Po tash su bën të tretin, kemi ma Agenci. Agenci kemi mandatin e 4, kemi të 5-tin, të 6-tin. Na ruaj Zoti Agenci. Inshallah. Pastaj këta kanë zakon që të njëjtë që themi edhe neve. E kanë zakon ikën shoku Servet vjen Besa, kupton? Ikun shoku Pilo vjen Nipi, kupton? E kanë zakon. Do të brezat lëvizin. E majtë është e konsideruar konsoliduar. Nuk është se ju të djathët që keni kështu probleme mes njëri tjetrit. Po jo, s'ka të djathët e të majtë në biznes. Neve jemi, me i fjallë neve, dohet të fishim që këmë të bashkuar. Mireke, mireke, ruaj vetën, ruaj biznesin. Mireke, s'ka politik. Po jo, politik, me i fjallë, politika bërë në emisionet të tjera. Me dhe nuk bërë në këto emisionet. Genci, ke fëmi për në shkollë, në bakë gojën? Genci, sa fëmi ke? Tre. Ti kesh me jetë? Në qarë moshe ke tani? Tre, ti kam të tre të dea. Po në qarë moshe? 18, 14 dhe 12. Unë një vajzë kam në Athinë, studente. Qunin në atë rrugë, do me dhe në... Gati për eksport. Për eksport, nuk e di ju... Keni arsye, është aq i fort biznesi dhe të ardhurat që t'i mbani këtu dhe t'a marrin stafetën? Jo, dua t'i qoj një randej, të marrin atë kulturën, të marrin atë mentalitet. Ki mëndje se që urono, re, Genci, se në basës të këtë e në fare. Të qaj halin për plekirin, Genci, se dhe është vetëm. Po e pan të arsyshme që të këtë e në, jo, kam po të të dërgoj janë kanarë shumë e-maile nga kompani të tjera, në fja të ruaja që do të punsojnë pakistanes, nga Bangladeshi, nga Filipines. Por ne nuk kemi halin e pakistanesve, ne kemi halin e fëmijëve tanë, ne duam fëmijë tanë të rinë në Shqipëri, të marrin në duar fatet e vëndit, të bashkis, të komunitetit, por në atë partë jetës tyre. Nga sistemi arsimor shqiptar ke hequr dorë me sa shikoj se i ke quar të tre fëmijë në shkollë private. Nga sistemi shëndetësor mos ke bërë që letra greke? 7 vite që kam në shkollë private fëmijë. Suksese. Suksese, Agenci. Ne kemi lekë të tepërt, në fjalë mundohemi punojmë familjarisht, po thjesht me fjalë e shikoja dhe s'dua të flas shumë, kupton, për të pikë, po është çdo gjë është. Me fjallë për talë për keqë. Një nga ndjekësit tane dhe bashkëpunëtorë dhe emisionit se e kemi pasur disa herë online, thotë Ksamili është vetëm për vota, thotë. Këta mund të mblidhen bihartën e Sarandës vetëm për lejet e fundit të ndërtimit, tokat e fundit të pazëna dhe ndo një tender që nuk i lodhë shumë. Po thotë, Ksamili i ka falur bukuri Maramon, se po i ka falur njerëzit e gabuar për ta drejtuar. Ngre edhe një imazh të ati filmit me Charlie Chaplin, kur Hitleri mblidhte njerëzit rreth hartës së botës, më unon edhe ngelet vetëm pastaj me hartën e botës. Edhe thotë që këta lozin thotë me hartën e Ksamilit në këtë lloj mënyre. Është realitet i hidhur. Tani... Është realitet. Mbledhjen e radhës të... Nese, e pane qa mbledhje? Ju sot keni qelin e sezonit. Nuk je atje, si shpjegohet? Nuk je pjesë e eventeve? Po... Nuk nga kësa rëndo një ftesë. Po, a më puri dhe o tani, qelja e sezonit turistik më kësa aminit, disë kene pojtë të vinë ftesë tani. Po, në është deklaruar në media, ka që mjafton. Kalova edhe nuk parë do një organizim që të mbënde për të të më tërhite. Kurse mbrëdhe për shumë edhe unë edhe dorë ishëm aty se ishte diçka ndryshe madhe, kurse Ksamili nuk të drejt diçka se që të vesh atje duhet
të thyesh këmbën në gërgurë edhe nëpër kanale. A, Nenci, edhe një gjë tjetër kisha, në fakt edhe Fjodor, për sa i përket festës së mbylljes. Kemi ankesë apo? Çfarë mendoni për atë? Edhe çfarë ide do kishit ju që do ta ofroni këtu në emision që Ksamili ta kishte ditën e vet? Unë më shumë do thoja që përveç komenteve që bëjnë ndjekësit, më shumë të ishin fokusuar të problematikat që ka vetë turizmi Saranda, a jemi gati të pyetja e emisionit, doja më shumë të ishin fokusuar të kjo pjesë, sepse ka aj shumë problematika që dhe jemi dhe si jemi gati, se sa të meremi me pjesën që shëndetësia, apo pjesa se të jemi, gjithë ne e dimë se ndoshta edhe për emisionin që është sot, ndoshta do jetë më korrekte që të flasim më tepër për problematikat që ka vetë turizmi. Më tepër nga bashkia, për shembull. Për pjesën siç diskutoi edhe Genci për çështjen e infrastrukturës, për çështjen e ujit, sepse ne po paguajmë për ujë të pishëm, që nuk e di si edhe Genci vet kur bën apo kolekte të tjera kur çojmë që bëjmë ato analizat e ujit që na kërkojnë, nuk e dim si dalin ato nga uji që po na sjellin. Dhe problemi pjesor janë edhe dritat, Fjodor. Urdhëro? Problemi pjesor janë edhe dritat, energjia elektrike, Ksamili ka shkëputjet herë pas herë. Patjetër. Patjetër, po të paktën, o Genci, të paktën të kemi ujë të lajm fytyrën. Po jo, pa drita s'ka ujë. Po. Unë mendoj që qyteti jon ka aq shumë resurse ujë, të paktën është syri i kaltër, që po t'i jepet një zgjidhje që ai ujë mos të derdhet i gjithë në det. Besoj që qytetarët në Sarandë në Ksamil do thonë, ju lutem mbylleni ujin se na mbytet. Aq shumë ujë sa po derdhet në det. Dhe një herë që kam ngrit një shqetësim të tillë në një tavolinë, më thanë që po ai uji nuk është i pishëm. Me demek që ky uji që po na vjen është i pishëm. Jo, vërtet është që ai që ju pini në Ksamil, mos edhe në Sarandë, është nga ai uji, po do ta dish. Po janë të njëjtat burime nën toksore që funksionojnë edhe Ksamilin. Po këtë gjë që sapo e ngrit ai, kam dëgjuar edhe nga klient që më dhe thon, por e po shohim gjithë ai që po shkon në det. Pse s'keni ujë? Sa s'kemi drejtues. Se dhe është e tëmërshme, është e tëmërshme kur të del klienti në balkon dhe thotë ai please no water thotë ai. Është aty zgjidhet çfarë ti thua se ai nga perëndimi nuk e di se çfarë është mos të ketuj. Po. E kupton, është. Ai merr të mirëqenë shumë gjëra që ai thotë un kam marr në hotel, uj drita s'do të mungoj, po. Ka ndërur në mendje domethënë, ishte një moment me Finiqin, ngrit problemi ujit, gjetën fondet, e morën nga syri kaltër, me leje, pa leje, me tubat e hedhura mbi trotuar, mbi rrugë, të pa groposura, apo zgjidhën problemin e ujit. Sot, disa vite më mbrapa, do të kaluar 6-7 vite, domethënë, që nga momenti që është bërë ajo, sot po përpiqen ti groposin edhe difuzin, po problemin e qytetarëve e zgjidhën. Problemin e panorëve të tyre kanë zgjidhur kokën. Një fjalë të fundit para se të shkëpusim lidhje me Ksamilin, sepse na presin të tjerë në lidhje me Skype. Po. Çfarë do të thoshim? Po më thuaj bëjmë të përgjigjemi. Një fjalë të fundit, si e shikoni këtë sezon? Sezoni do jetë i vështirë me një fjalë pronotime për sepse shtrenjësia bën të vetën dhe neve me një fjalë çmime konkretisht flas për vete, po edhe të mesazh di edhe Fjodori që është aty në studio çmimet që kemi lëvizur fare dhe shpenzimet janë rritur goxha me një fjalë si çmimi i ujit, si çmimi i dritave, si çmimet e produkteve. Besoj që do jetë një sezon i vështirë nga të gjitha pikpamjet. Kuptova. Mirë, ne po shkëputemi me Ksamilin edhe shpresojmë që këto nota pesimizmi që ju po na lini ti ndryshojmë me vazhdimin e bisedës me Fjodorin. Presojmë, inshallah bën realitet, por pak e vështirëse. Meqenëse të lutem mbani shënim ato që thoni me bashkinë dhe me qeverinë, edhe kërkoni llogari, edhe me përfaqësuesit tuaj që keni në Këshillin Bashkiak, po edhe në bashki të punësuar. Keni dhe drejtora, keni në bashki. Ti dëgjoj, kush po mirë, do të çosh ankesë. Edhe mundësisht kërkoni kur bëni ato takimet, mos jeni fotogjenik vetëm në foto, tu dëgjojmë dhe zërin. Lera, Genci, faleminderit një herë. Të dëgjojmë problematikat. Prezant në emision, të uroj më shumë optimizëm edhe sezon të parë. Edhe në prezencë, në bledhje të ndryshme, po varet, janë ata, si thatë ju, patronazhistat dhe interesat të tjera që. Sezon të mbarë. Sezon të mbarë, Genci. Miru dëgjoshim. Amin për të gjithë.
për të gjithë. Shëndet e pasti. Të gjithë në familjen e ty. Kaq pesimistë shkojnë deri me vështirësi sezonin. Po për çfarë? Do të jeni këtu e? Po shpresojmë. Do të jeni. Jo, jo, lekët ose. Shpresa vdesa e fundit. Bashkisë atë që keni takshu do jepni. Bashkisë? Po patjetër vjen fatura. E po po Genci, nuk ka thënë që dakord i mori bashkian kësaj mili. Nga biznesi. Po. Në çfarë forme i ktheu? Sepse po, ja kërkova. Genci të tha që nuk është kthyer në asnjë formë. Te vendi juaj kisha një profesor të Këshillit nga qyteza e Ksamirit dhe ja thash shqip. Më thuaj 1, 2, 3 çfarë do bëni? Sa tha gjë apo? Po, jo nuk na tha. Nuk na tha. Nuk na tha. S'kishim asnjë gjë më, domun po. Prandaj deri tani po flisnim që më shumë problematika ka Ksamili. Jo, është se tha qyteti vetë sa. Ne i tham 1, 2, 3 gjëra që pretendon partia për të bërë për Ksamilin, domethënë çfarë është fushata juaj praktikisht. Ata si prezantues që ishin edhe të partisë në fuqi praktikisht të pozitës. Dhe ëndra e Ksamilit, mua ajo më ka shokuar atë ditë që ëndra e Ksamilit ishte tepër e vogël, nëse ëndra është e vogël. Jo, ka dhe ëndra të tjera. Ka dhe ëndra të tjera Ksamilit, ka ëndër që një ditë kryeministri të vinë në Ksamil të shëtisë vetë. Ftesën ja bërë. Jo, ftesën ja kanë bërë. Unë e qëndroja më, unë atë. Unë do kam ngulja biles për te kjo ftesë. Ajo do të ishte gjë e madhe më. Unë besoj. Gjithsesi duhet ta falenderojmë për marketingin që ka bërë për turizmin e për gjithçka. A ka bërë? Marketingin e ka bërë. E ka bërë, jo, e ka bërë. Çfarë ka bërë për shkak? Për çështjen e marketingut jemi shumë mirë dhe falenderojmë për këtë pjesë. Por problema është kartolina e turizmit shqiptar. Është Ksamili. Në opinionin tim po. Zhvillime me Butrintin kanë lidhje me Ksamilin apo s'kan fare? Tani Butrintin e dim të gjithë se çao iku, mbaroj. Jo, është krijuar sot është krijuar aleanca për mbrojtjen e Butrintit. E kuptoni juve që e kupton Ksamili që s'do futet dot më në drejtimin Pema e that, nuk do futet më dot në drejtimin e lagunës që është poshtë Alinurës, po? E Alinurës, nuk do kaloj dot Ksamili për të shkuar e për të bërë plazh në plazhin e Manastirit. Po shpresojm që të hapen plazhe të tjera. Po, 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 aty s'po shkojmë do? Ku do hape monokor, ku s'do hape këto? Se bësha ka. Sa po e tha ku ne guim 620 vilat, po mundon që po hape në kemi në stilus. Po plash publik ka ko që nuk ka. Ha? Plash publik. Në djenin time ka ko që nuk ka. Me të thëmë, ministre ka marrë masa të rrë. Po thuet, po thuet që gjdo... Po thuet që... Ma dhe beach bare do t'jen të organizuar me... Se, parametra me gjitha. Se po flasim që s'do shkojmë aty në plazh apo këtu në plazh. Po. Unë vetë jam qytetar i Saranze, po ta heq vetëm nga çështja e biznesit. Jam një qytetar i thjeshtë që merrem një lloj pune tjetër dhe do më duhet që të shkoj në plazh çdo ditë. Dhe çdo ditë unë duhet të taksohem sepse aty është dikush që të takson. Se në Ksamil të paktën. Se po të shkosh me çadër me vete, nuk ka shans që të ku? Mund të mos kthehesh fare në shtëpi. Atë të duhet të thoj apo e plotësoj. Po të shkosh me çadër me vete, mund të mos kthehesh fare në shtëpi. Unë mendoj se lidhe vetëm çadën, lidhe vetëm. Jo, jo, lidhe vetëm, ose bën stacion spitalin para se të vishësh. Nëse gjithsesi duhet të ketë një normë që dikush e ka llogaritur që sepse gjithat çmimet janë rritur. Dhe ai familjari që ka ardhur ka çdo vit ka shpenzuar X lek për 7 ditë, me X lek që ka planifikuar për çdo vit, këtë vit ai do vitë do rri 4 ditë. Sepse në për restorante besoj duhet të kenë rritur çmimet, se gjithë produktet ushqimore janë rritur, po të paktën t'i lëshojmë një fije pe aty në plazh që mos ta bin 4 ditë, po ta bin 5 ditë atë pushimin e tyre. Nëse ai nuk do ta paguaj atë çadrën çdo ditë, besoj dhe ai do ta ketë më të lehtë këtë pjesë. Qëse do jetë, një rryp apo ku diun sa përqind e vendosin këta që të jetë publik. Për atë që ofron për te plazhit, për atë që ofron Ksamili. Po. Të gjithë pushuesit të kategorive të ndryshme, familjarë, po, dhe individ të caktuar, po, huaj ose vendas, po, apo bashkombas, janë të kënaqur me atë që marrin Ksamil? Që ta rizgjedhin në vitin e ardhshëm Ksamilin dhe mos të zgjedhin një destinacion tjetër? Informat, jo uj, jo dritat, duhet keni feedback, besoj. Po, pa tjetër. Po, turi këtë në shumë e heshtjen të ndër. Jo, mendoj që në atë vlerë atë çka ne i marrim turistit, nuk besoj që ja japim. Ke thën shumë. Sepse ta kthejmë prapë te problemi i parë, te shërbimi. S'kemi njerëz të shërbejnë. Nuk kemi staf që të di gjuhën e huaj dhe të komunikoj me klientin.
sepse të diskutuat me agencin më përpara, që po ikin jashtë, kush kualifikohet, po shkon jashtë. Ndërkohë që gjithë problematikën e kemi këtu. Po punojmë me familje, me nën, me bab, po angazhojmë të gjithë që të bëjmë një punë. Pse sepse s'po gjejmë njerëz për punë. Unë për vete kam marrë gjithë stafin, nuk kam në stafin tim, nuk kam një njeri nga Saranda. Apo nga Ksamili. Kam nga Shijaku, nga Berati, që i kam, jam detyruar edhe t'i strehoj ata njerëz. Edhe t'i ushqej. Do me thënë që po bëhet. Shqyr gjetëm ata këtë vit. Po vitin Shqyra tjetër... Shqyr ata i ke këtë vit? Po vitin tjetër çfarë do gjejmë? Mos do gjejmë ata që tha agenci? Pakistanez... I gjenë dot? Po besoj do... I gjenë dot cili do jetë komunikimi i tyre me turistin që do keshti pa, aktualisht mu, no? Po ne me, këta, me shqiptarët që kemi nuk po meremi dot vesh që të shërbem si shduhet. Meja, kjo është një nga problematikat e më dha. Pastaj un besoj se shërimi i kësaj do të ishte shërimi i plot i Shqipërisë, më vonë nuk mund të rregullohet turizmi në Ksamil pa u rregulluar gjendja shëndetësore e Shqipërisë në tërësi. Është gjendja e Shqipërisë që është e mirë. Për gjithë turpla për mendore këllafin. Po jo vetëm mendore i dashur, më vonë gjendja mendore është aty ku është, më vonë, po është rrogat në rang kombëtar, më vonë njerëzit po ikin. Gjergji folit e për këto investime të mëdha, për struktura akomoduse, si puna ime, apo agencia, apo shumë kolegë të tjerë, besoj që këto lloj investimesh, besoj që qytetit mund t'i japin një shtysë akoma më të madhe, që t'jemi dhe pak realist. Sepse duke të ardha investimi madh, ti merë tjetër pami. Do kesh jeta e natës dhe tjetër jetë nate. Ti nuk e, neve sot nuk po flasim për një resort, apo për një hotel që ti e keme 5 yje. Sa njërës nga kësa mili shkojnë për jetë nate në Cap Merli? Ai që do shkojnë në këto rezortet që po ndajnë. Jo, është allafin që ata që dojnë aty do dalin për të shuar. Ata që dojnë aty sa kanë dalë. Po, në ato rezortet që do bëhen, ti do ketë, do jenë nga kazinot, nga jeta e natës, nga çdo gjë. Do të ndryshoj dhe standardi i njerëzve që do të vinë në pushime. Jo, more dori, ata njerëz që do të vinë për ato resorte, do ikin nga resorti në resort. Do të vinë me motoskaf, do ikin me motoskaf. Do të vinë me helikopter, siç po vinë aktualisht. Patjetër, po vetë Saranda, a do ndryshoj për mirë? Po jo, mo cila Saranda ndryshoj për mirë? Unë mendoj që do ndryshoj për mirë. Optimist, e di pse? Sepse e para një herë përfundimisht do hapet tuneli. Do hapet aerodromi, do hapet shumë gjëra. Do hapet shumë gjëra, më zotni, po fëmijët e tu nuk do kenë plazh për të bërë. Atë e tham. Fëmijët e tu nuk do kenë ku të shkojnë në plazh. Ky është problemi, ose shikoj ashtu ti. Ti nuk do jesh më qytetar i Sarandës, ti je qytetar i Sarandës tani, dhe ke të drejtën të shkosh në për ca vende. Nesër, pas nesër, nuk do ta kesh më të drejtën që të shkosh në ca vende. Saranda është sot më pak se ç'ishte dje, o zotni, se i mungojnë ca gjëra. Do me thëmë, Saranda deri dje, deri sezonin e kaluar, e kishte liqenin e bufit dhe peshkun që merte nga liqeni bufit. Sot, Saranda nuk e ka më liqenin e bufit dhe peshkun që merte që andet. Peshku nga liqeni bufit i kënë tjetër kurt. Saranda deri para ca kosh, kishte një pjesë të madhe të impianteve të midhjeve. Sot nuk i ka. Një pjesë e madhe e impianteve të midhjeve janë hequr fare nga tenderi. Dhe punëtorët që ishin nga Ksamili që punonin për ato impiante, nuk punojnë më në to. Një pjesë e madhe e zonave turistike të Sarandës, të bregdetit të Sarandës, do t'i kaloi resorteve. Dhe njerëzit të cilët shkonin qoftë edhe për vizita, ne kemi pasur këtu para ca kohësh, turizmin alternativ, ata djem të cilët bënin shëtitje në për këto anët e detit. Ata nuk do munden dot të hecin në mes të resorteve, sepse këto rrugë do të ndërpritet. Po, a mendon praktikisht? A mendon që Saranda do të a mendon që këto resortet do japin një tjetër imazh Sarandës? Me llafin me llafin e një të ftuari që kemi pasur tek ajo karriga jote, më unon atje përpara dy emisionesh, ai ka thënë investitorët strategjik janë të radhëti kombëtare. Nuk i sjellin asnjë lek vendit. Ndoshta. Ndoshta unë e kam gabim, por po ta shofësh, ne duam ta krahasojmë veten me Malin e Zi, me Kroacinë apo qoftë edhe me Greqinë. Ah, po të lutem, ato janë ndryshe, janë dhe... publike. Plazhet në Budva janë publike, janë të hapura, ti mund të shkosh edhe me çadër nga shtëpia. Në plazhet që janë përpara resorteve turistike në Budva. Atë sapo e bërëm një thirrje që duhet ta lëmë një pjesë. Se vazhdo besoj që mund t'i bindë gjitha këta ore. Se siç kam po bën. Po ama bëre edhe thirrjen tjetër që qytetari kujdes për çadrën. Po patjetër, edhe për termusin. Edhe për termusin. Pra nuk lidhet me termus. Po.
Do shkosh me termuz edhe me çadër në plazh, sapo jeni paralajmëruar nga i ftuari i radhës këtu në studio. Ma kujton disa foto. Zotëri thotë që mund të lini çadrën, termuzin në plazh edhe mund të bëni stacion edhe spitalin. Jo. Nuk besoj që ke gabim këtu, sepse nuk besoj që Xhamili të paktën ka pas dhunë. Jo, Xhamili nuk e ka pasur dhunën, po Lukova e ka pasur. Jo. Nëse për çështjen e Sorancës të kësaj mirë që po diskutojnë deri tani, nuk besoj që ka pas precedent të tillë dhunja jo, apo jo, se pavarësisht shakave që po bëjnë që të ndriçim. Jo, e vërtetë ashtu. Ona. Por ama, e vërtetë ashtu. Po një razi që po njerëzit e çfarë nuk është aq e qetë sa çka qen. Me thënë vërtetë. Po, në këto ditët e fundit çfarë po shohim, po s'ka qen. Jo. Me thënë vërtetë, nuk është aq e qetë. Jo, nuk është. Nuk është më qytet i qetë. Në ka ardhur zhvillim, për flukse të ndryshme, edhe... Po besoj, Gjergj, më falni, besoj që ka ndodhur disa incidente dhe nuk mund mos ta quajmë qytet të qetë, por ashtu se besoj që edhe shteti vetë ka shtojnë më shumë forcat policore për të ruajtur rendin dhe sigurinë e turistave, dhe kjo është një që shumë e mirë, sepse mua ka bërë kushtimi... Ju më ndërruar, se ne shkojmë në të veqi dhe nuk shikojmë polica, dhe prap gjendja është shumë e qetë. Ne shkojmë në parga, unë kam shkuar disa herë në parga dhe nuk shikoj policë në parg, më zotni. Po mirë, më në qofë se... Nuk më ka ndodhur një herë të shikoj policë në park. Ma më ka ndodhur që turistët e huaj që kanë ardhë i duket një sigurim më tepër. Sepse deri në momentin që vinë në Shqipëri, presi që në Shqipëri po, të shohin. Po mos thoni se të shikojnë si xhungël, është e vërtetë. Po, dhe kur vjen këtu, Shqipëri janë xhungël. Po, dhe kur vjen këtu, ai thotë, "Ok, që nga vendi i qetë, ndihet më i sigurt që shef më shumë forca policore." Normale nuk është që të mendojmë që është normale se ka shumë policë në rrugë, por duhet. Dori un do të jetë korrigjuar diçka. Do të thënë, a është Saranda gati për turizmin? Un do të thosha që Saranda dhe Xhamili janë gjithkohon gati për turizmin. Sepse njerëzit janë mikpritës dhe do të ngjelen mikpritës. Mua që nuk do të ketë fare. Do ngjelen mikpritës gjithkohon. Mua nuk. Ne s'ka diskutim, nuk janë mikpritës. Patjetër. Datë të çelës sezonit. Pra sezoni në Sarandë duhet ja gjithë për klimën që ka Saranda është është fatkeqësi që ne mos ta fillojmë të punojmë. Unë besoj që sipas njerëzit janë gjithmonë gati për turizëm. E di çfarë mendoj se do të kemi. Ne duhet të punojmë më shumë për ta bërë gati, domethënë infrastrukturën, se infrastruktura nuk na pret asnjëherë. Po. Dhe kam kaluar para disa ditësh në Gumanicë, te bashkia ishte një njoftim i madh në të gjitha eventet që do që bashkia bënte gjatë gjithë vitit. Këtu kryetari tha që do kemi, tha, kështu tha, do kemi, po akoma si kemi, po. Jemi duke i kolauduar. E. Pra, dhe unë nuk jam, po ta shikosh dita e djeshme, çfarë bëri? Dita e djeshme bipopullimi ishte tregoi atë që ndodh në muajin korrik dhe gusht në Saranë. Po. Bipopullim. Po. Sepse ne duhet të ndryshojmë konceptin e zhvillimit të këtij qyteti. Ky qytet duhet të jetë policentrik. Aq më tepër çka ka familje brenda, ka zonat rurale, po, gjerë, pra duhet po, dhe duhet të shfryjë dhe në drejtim. Mund të bënte një të ngrem dhe një pyetje tjetër që mund të jetë shumë shqetësuese. Po. Që në sezon, me gjithë ato mbipopullim, me gjithë ato trafik, kemi njerëz mbipopullim, po. Shumë mbipopullim se kemi shumë turistë, ç'është e vërtetë vitet e fundit. Por, në qoftë se larg qoftë 4 km larg nga spitali apo 5 km larg nga spitali, dikujt i duhet një ndihmë urgjente për të shkuar në spital. Sa kohë do të doja ai person që të shkojë deri në spital me ambulancë apo qoftë me makinën e vet? E kemi parë disa. Ky është një shqetësim real. Jo, më është, që rruga që të çon deri në spital është të paktën pjesa nga Hotel Butrinti dhe tutje. Duke ikë për në kanalin e Çukës, jo, a pjesa si ande, nëse do të dojë të vinë në spital, si vjet do mund të bëjë dhe më shumë se 40 minuta. Si vjet do korrigjohet, sepse është bërë një rrugë tjetër. Unë edhe për atë duhet të kemi një faleminderit më të madh, sepse aty ka një rrugë tjetër. Por edhe çështja e qytetit dhe menaxhimit të trafikut dhe të rrugëve, besoj që duhet të jetë. Më vonë, e megjithatë më vonë është më së vërtet që ka nevojë për vizionar në Sarandë, të cilët të rregullojnë edhe ajo fakti që kolegu im sapo tha që Saranda duhet të jetë një qytet policentrik. Jo, po mendoja që ndoshta mos do duhet edhe një korsi emergjence të paktën vetëm për ato 2 muajt e mbipopullimit. Ku do ta hapësh? Ku do ta hapësh? Ne vazhdojmë të japim akoma leje ndërtimi pa parkim. Kjo është çështje tjetër. Ku do ta hapësh? Unë thjesht po. S'kemi një zgjidhje për parkimin realisht në Sarandë, u don vin njerëz me idera plot. U don të trap ska njëri kohë që ti dëgjoj, u don. Ne s'kemi zgjidhur akoma problemin e ujit. Ku do zgjidhim ne problemin e parkimit? U don. Nëse kjo që thash unë ishte me gjerse çështje e parkimit, jo, çështje e urgjencës. Jo, jo, më ka ndodhur, më në sezonin veron më ka ndodhur shpesh që të çojmë vetë nga Xhamili me makinën time, sepse kam pas klientë të thonë,
E kam hipur vetëm makinë, kam ardhur direkt në Saran për urgjencë. Ju keni qendër shëndetësore. Nga dy bile, sikur ka ministra vetë. Po, ka qendra shëndetësore, por funksionojnë, nuk e di në çfarë date është që funksionojnë 24 orë, sepse tani kanë pushtimin funksionojnë vetëm para ditë. Që do me thënë që kjo hapje sezoni që the ti, vërtet hapet sot, po turist ka patur deri sot. Ka pasur, është e vërtet. Saranda duhet të ketë jo çe ditë çelje, duhet të ketë evente të vazhdueshme. Evente të vazhdueshme, po jam edhe unë që ndroja sa më. Unë duhet të kishte, duhet të kishin filluar ato që në mars edhe si vjet dështuam edhe një herë për të pasur një ditë të Sarandës, një ditë të 40 shenjtorëve. Po pra. Kishte dita e saj e emrit 14 marsi. Ka shumë arsye për festuar. Po, gjithato. Gjithato edhe vazhdojnë që të jenë pra, njësoj. Po ti je pak inovativ të ti mendosh gjërat. Ti bësh pjesë të një diskutimi publik, pra dalin shumë ide për evente të ndryshme patjetër. Që mund të shtish në një territor. Patjetër sepse ne kemi shumë mund të trajse. Kemi shumë hapësira për të vizituar. Ka mund të bësh dhe agroturizmin. Patjetër. Një nga gjërat që pse jo mos të vizitojmë, kemi mandarinë a plot. E po, çfarë shfryn Ksamili në Mursi, në Xhar, në Vrin? Po pa patur një infrastrukturë nuk mund të... E pra pikërisht, më udhon, e pra pikërisht, më udhon, apo qëfar shfryn Saranda në Delfin? Mejta duhet të se ka përpjekje. Në këto momente, pa tjetër. Pa ka levizi që mund të lërtojnë struktura akomodimi e guest houses. Nuk po kurorëzën. Bujtina, do me thënë, edhe farma po ferma po kërën. Êshtë finik i vazhdojnë që tjetë bosh, aq i madh sa ç'është edhe aq mikpritës sa ç'është vazhdon që të jetë poshtë. Unë nuk ka shtëpi të hapura. Me një të sot pata një telefonat me një nga tur operatorët në qytet dhe më thot që vizitor nuk do t'i çoj dot në sytë kartër për shkak se aksesi deri te burimit ose burimet është me këmbë, ju dini. Po, e qartë. Dhe mendon që do ndryshoj destinacionin t'i çoj në Finiq. Kështu që ata që shkonin në sytë kartër mund shkojnë në Finiq. Po, do ketë mandore për të ngjitur prapë. Mund të rritet pak numri vizitorëve në Finiq. Po, sa ta shohim. Unë po infrastruktura do vazhdoj që të ndrojë. Edhe ta zoti që alianca për mbrojtjen e Butrintit. Ti çoj ata të interesuar drejt. Ti bindi që të shkojnë në Finiq. Jo, mos kam për të shkuar në Finiq ata, ata duan Butrintin, ata duan Finiqin. Ata duan Butrintin, kartë vizitën e Butrintit. Pa dyshim. Fjalët e zotit Auron Tare duan kartë vizitën. Pa dyshim duan edhe investime strategjike. Dorit, faleminderit njëherë për faleminderit e përftesë. Kënaqësi që të kishim këtu edhe me të vërtet faleminderit edhe për kontributin tënd në zonë edhe në turizëm, edhe faleminderit edhe për gjithë ato probleme që ngritet bashkë me agjencin. Ishin një hapje sysh edhe për disa nga mendimet. Ndërkohë që unë e përcjell Fjodorin, juve shikoni komentet e ndjekësve, si është ndjekja dhe ndonjë mesazh me ndjekës sa të përcjell Fjodorin dhe të sjell të fuqen e radhës. Po. Shumë të nderuar, një qytetar i Sarandës, Naimi, thot në një koment të tij në Facebook, nesër qelet sezoni turistik. Kur uleni dhe pyesni për çmimet, pyesni për çmimet dhe jo për kodin e Wi-Fi, sepse kur do të qoheni, do të haroni dhe kodin e Facebook-ut. I uroj sezon të mbarë miqve, shokve që kanë bërë investime në ndërvite. Kini parasysh çështjen e çmimeve, kur vini në Sarandë, po mund të jetë se sa kaq, më bëri shumë përshtypje dje në fakt, më kishin ardhur vjeri me vjerën nga Tirana, dhe pash që çmimi i biletës e autobusit ishte 15.000 lek, 1.500 lek të reja, ndërkohë që ka qenë 1.300 lek të reja, dhe shoferët e Sarandës, pronarët e autobusve i kishin rritur biletën vetëm me 2.000 lek, ndërkohë që çmimi i naftës është rritur me shumë më tepër. Do të doja me këtë rast të thosha faleminderit të gjitha atyre që menaxhojnë autobuza në Sarandë apo ata që janë pronarët që janë nga Tirana që i sjellin në drejtim të Sarandës, sepse në këtë moment ata janë duke dhënë një kontribut jashtëzakonisht të madh dhe duke marrë shumë më pak nga investimi i tyre, megjithëse çmimet janë rritur. Faleminderit me atë rast. Edhe në studio kemi në studio zotin Jolio Dine, nuk di se ta prezantoj, politikan. Joni, intelektuali pavarur. Joni Mista na erdhi njëherë. Kontestuar edhe kënaqësi që do të kemi këtu. Mos ke thoni si përmarrje në turizëm. Bankier si pjesë e bankës, kështu që besoj se i përfshit gjitha këto.
apo si qytetari thjesht i Sarandës. Do ta lëm ashtu. E lëm ashtu. Zhvillimet. E lëm ashtu. Ë? Ta lëm kështu më mirë se. Po, po ashtu, ashtu. Do të thoj provokime. Jo. Votove sot? Jo. Nuk votoj sot. Kështu që do të do vazhdoj me temën? Tema, po. Lëre politikanë mua. Pra, e lëm politikanë. Do vazhdoj. Politikanë në pushime, është me është me A është Saranda gati për sezonin? Muam pëlqen kjo mënyra se si e realizon emisionin dhe ndaj dhe unë shprehem kështu lishëm me ju, edhe si miq, po edhe sepse është një emision shumë i veçantë në formatin e vet. Tani para se të vazhdojmë me temën e bisedës, unë faktikisht do doja që se është bërë si refren i zakonshëm kjo urime për emisionin, po duke qenë se vi vetë nga një eksperiencë më pashme 4 vjeçare në vitet 2008-2012 si pjesë e medias dhe si thua, ka këto vitet e fundit e kisha vuajtur shumë mungesën e një media të mirëfillt në Sarandë. Kuptohet te media përfshin emisionet dhe shumë formatet e tjera që mund të përfshi ajo brenda dhe kështu që Sarandë Web mori mendoj unë një sipërmarrje të veçantë, një sipërmarrje të rrallë për një portal. Unë dua të bëj një urim që ndoshta duket i madh, po pse jo i realizushëm, gjykoj unë që ju shumë shpejt të ktheni një televizion bënda atyre parametrave që ka televizioni dhe të shtoni dhe gamën e emisioneve tuaja, ka të bëni, si të them unë, atë që kanë ndëruar gazetarët aktual dhe ata që kanë që më pa në Sarandë që... Regjia në bashënime. Saranda vëtet të kishte një përfaqësim dinjitoz në arenën e medias. Mendon se do t'i shpëtoj të ndimit të kujt? Që politika dhe qeveria ka për median? Shikoj, ju e kënë të reguar vetën, edhe Sanda Vëbi ka të reguar vetën që... Që mund të rezistoj. Reziston. Po. Ne jemi këtu ku jemi nga që nuk paguemi, dashur. Jemi fri. Jo, jemi falas. Dhe unë kështu gjykoj. Me një tëftuarin tonë në një moment, fjalet private kanë qenë që i vetëmi ndryshim midis nesh edhe atyre që janë ministra edhe qeveritar sot, është fakti që ne nuk e dim se sa shumë kushtojnë ca gjira, dhe me thënë, dhe sa legë nxjerin ata nga ca gjira. Ka rezik. Se po ta merrnin vesh se sa shumë munden të paguajnë ata që janë në fuqi për të ndryshuar zërin, zërat ndryshojnë kollaj nga ndonjë. Do ta ndryshoje? Nuk e di atë i dashur, nuk e di. Po për vetëm jam i sigurt që nuk e ndryshoj zërin, më. Ë? Se nuk kemi dhe moshë për të ndryshuar zërin. E, vërtet ajo. Sa gjëra të karakterit, të formimit, të cilat kanë. Vetëm kaq kohë që jeni ju që e bëjturi, më se po dish ndryshim nuk e bëj, se dhe ju organizoje. Por ju kaq kohë që po ngulim këmbë në ca gjëra, po kam një frikë, kam një frikë të madhe. Shikojmë që nuk kanë dashur ofertë nga bashkia. Kam një frikë të madhe. Ofertë? Kush? Unë mo? Po çfarë? Po çfarë? Kam ndonjë ofertë të madhe. Kur më buri dhe? Jemi, sepse ofertat kanë filluar pash gazetar që janë... Me këto 8 vite që më në legjur grua nga puna... Pash gazetar dhe medias janë mësuar në bashki, do bashkia... Abonato kodin të hapin asë dërën. Unë apiten, janë të gjitha mundësit, bashkia sot, se kada, me thëmë të të fondë, kada nësa duesh, mund të arihapi fitora, në upon. Se... Sinjerisht. Unë e shikoj që ka nevoj për një shpres të bica korrigjime, të ëra, të presjet, të pik presjet, të krun, të pikat, e kupton? Por mi thate, mesajsh është i qartë. Mesajsh është i qartë që po drejtojmë i drejtë, se randa po e se në rrugën e po, duhur. Shumica e gazetarve janë në punë në bashkia aktualisht, më mundon janë shumë në regullë, zërat janë paka dhe shumë... Dhe mua më përqen se shkruajnë 80-85 vjeqare, kupton edhe më vjen mirë që janë me shpresë, po, kupton... Po janë me shpresë, me optimizëm të jashtë zakonshëm për zhvillimin e kombit, më kupton edhe për të ardhën e kombit. Ndërkohë që fëmijët nuk i kanë në shtëpi... Jo nuk i kanë në Shqipëri, jo në shtëpi. Në Shqipëri nuk i kanë, nuk i kanë në Shqipëri fare. Shiko, unë... Ka një diçka, do të bëj një analogji me që jemi edhe muajin maj dhe jemi në një vjetorin e ndarjes nga jeta të shkrimtarit, poetit, apo publicistit Akil Mado, po. Dhe unë ditë ndarjes ti nga jeta, po edhe vazhdimisht e kam thënë që detyrohem shumë atë njeriu për potët që më ka hapu, që më pas solën edhe angazhimet e mia në fushat të ndryshme, po besoj se ka qenë një ndër njerëzit që ka pasur një ndër shumë të madhe për median. Dhe arriti në momentin në vitet 2008-2012 që mblodhi një plejad të jashtëzakonshme gazetarësh, duke alternuar edhe moshën, me që përmendët moshën e jo. Tani këtu ka një problem, gjykoj unë, me që dolëm pak nga tema, po 5 minuta besoj se lejohet. Unë gjykoj që me kalimin e viteve, më shumë venitet kjo dëshira e dërinjve për të përkushtuar, po themun, profesionin e gazetarisë.
duke parë edhe mundësitë e pakta që ofrojnë gazetarinë lokale, sepse janë të keq paguara. Po sa lek paguan gazetarët? Po ja të them unë, për shembull, një korrespondent i një mediave kombëtare, me sa unë kam informacion, sepse më është dashur që gjatë viteve në politik të bashkëpunoj vazhdimisht me ta, jo që unë ju e dini shumë mirë që e kam në shpisë të thuash gazetarën, dhe janë të keq paguar në nivele ekstreme, korrespondentët në rrethe. Dhe më ka bërë përshtypje para 15 ditësh mos gaboj, dikush një gazetar apo analist ka thënë që këta të rretheve apo duke se një investigim i Birnit janë më të rrezikuarit, sepse përballen drejt për drejt me ngjarjen. Ata që janë në Tiranë janë komod në zyrat e tyre. Do sa një gazetar rrethi përballen. Plus kanë dhe akses në media të ndryshme. Akses me radhë dhe mbrojtje si thua, dhe politike dhe shoqërore, nëse një gazetar rrethi në terreni përballen drejt për drejt me ngjarjen apo me politikanin lokal apo me radhë me radhë. Kështu që kjo ndoshta duke u përcjellë sy frym ose ndoshta të rinj mund të pyesin se sa paguhen, aq më shumë i venit shpresat dhe aq më shumë i venit dëshirën që ata të angazhohen. Në 2008-2012 në sipërmarrjen qendrore Agimi ishte një sipërmarrje jashtëzakonshme që i ndërthuri i gëshetoi këto breza dhe për herë të parë, për shkakun, për herë të parë ishte një televizion që ishte unik në llojin e vet në shumë cilësor. Në jug cilësor. Unë kam jetuar në gjatë kohës që qenë prefekt. Çiko, e vërteta është. E vërteta është që ka pasur disa persona të tillë, të cilët e kanë bërë jetën në Saranë. Madje kemi vlerësuar po, kam përshtypjen e fjalë të tilla, domethënë Agimi ka qenë një nga ata njerëz që kanë bërë jetën në Saranë më të bukur, edhe fjalë edhe mungon, edhe mungon, më thonë. Po. Edhe në të njëjtën kohë edhe profesor Limos Dizdari, të cilit i kemi edhe i urojmë shërim sa më të shpejtë. Sigur kaloi atë fazë. E kaloi, me shpirtin e ka kaluar, domethënë. Me të vërtetë njerëz të cilët kishin zgjedhur edhe jepnin një investim këtu në qytet, edhe të tjerë njerëz e shkencëtar që kemi pasur këtu në Sarandë, edhe të ftuar në studio shumë shpesh, që e bëjnë jetën e Sarandës më të bukur. Megjithatë, Joli, do doja që të fokusoheshim një çik mbi çështjen si e shikon, a është gati Saranda për turizmin? Për si vjet apo në përgjithësi? Shiko, kjo është pyetja që gëlon aktualisht në gjithë rrethet shoqërore të qytetit. Normalisht te pjesa e asaj që duhet diskutuar për turizmin, unë mendoj se duhet parë një plan të gjë në kuptimin që duhet parë puna e shumë faktorëve. Dhe këtu nën kuptoj që dhe institucione lokale dhe institucione qendrore duhet përfshirë këtu te kjo pjesë e pyetjes edhe si të thuash edhe privati, sepse ai është gati 50-50 ndar kjo pjesa e angazhimit privat publik në sipërmarrjen e turizmit. Dhe kuptohet edhe qytetaria civile, e cila nuk është drejt për drejt si të thuash e angazhuar në turizëm, por është përfituese e saj ama. Po. Sepse çdo individ në Sarandë ka një përfitim direkt apo indirekt nga turizmi. Duke marr po them unë që nga një person që mund të dalë të shesë diçka të vogël në bulevard, po nuk pa turist nuk shet. Dhe në këtë kontekst mendoj unë, përveç planit të gjë që duhet parë, duhet si të thuash, duhet diskutuar edhe në këtë aspekt që është kollaj që t'i bëjmë opozit, është kollaj t'i bëjmë servilizëm, është kollaj t'i bëjmë kritik apo të themi që sa të mira i ka punët turizmi në Sarandë, po mendoj se në këtë rast duhet të bëjmë persona që të japim ide dhe të tregojmë bashkëpunus me të gjithë ta faktor që Sarandë të ketë një turizm cilësor. Duke vajtë të pjetja juaj, gjykoj unë që krasimi se është gati si vjetë, domethënë përveç përgjigjes së pyetjes duhet të ketë një krahasim me vitet e kaluara. Vim në një vit që ndryshe nga dy të parët nuk kemi tashmë atë kufizimin e pandemisë. Në informacionin që kam unë nuk ka as kufizime përveç pjesës së kombëtare, domethënë kufizimet e maskave në rreth. Ke imunitet të dera vazhdon nga një lajm ditë për ditë. Ai është dakord një lajm që po afrohet në Itali, po të paktën për Covidin që vuajtëm 2 vjet nuk kam kufizime as nga ardhjet, as nga ikjet. E vërteta shpejt iku në fakt, mos e presim punën gjatë dhe iku shpejt. Shpejt iku dhe jo mos kapitaleve është, mundon njerëzit vazhdojnë të jenë të sëmurë herë pas here. Ai duhet të po Na duket dhe çuditshme ndaj ismeve është nga mjekësia se si ka mundësi që iku kaq shpejt. Bimi mund ta shpjegojmë mirë këtë gjë, po unë nuk e di. Është këtë më vërtet. Në spital e kanë hequr nga 3 herë kurrizë të varfërisë. Konspiracioni, ju nuk besoni te konspiracioni. Edhe kanë te konspiracioni nuk para kanë besuar ndonjëherë. Dhe e ke bërë vaksinën me dishan rrugë? I kam bërë të dyja vaksinat të rregullta. E kam kaluar i parin në të parët në Sarandë sa që
pata dhe problematikur e kalova sepse ta akuzuan, më thonë që ti po shpërndaje Covidin në Sarandë. Do të thonë ideja ishte që un kam qenë ndoshta i tretë apo i katërt në Sarandë, nuk e kisha idenë fare, bëra për kocë, se mora vesh kishte dalë dikush pa lidhje me të dhe e bëra, si të thuash, pa një mendim që kisha Covid në 2020, në darkë më njoftuan që isha negativ. Fjeta gjumë, isha negativ, në dakë ma negativ, oke në regu. Pozitiv. Në më njësë zëva, më thaj një isha pozitiv. Më thaj që ishte një gabim, të qka më sjaruan që janë dy profile që shife, njëri profil dilte negativ, njëri dilte pozitiv. Me thonë dejtën, simptoma nuk isha. Kështu që, thjesht, u bë problem, sepse isha një person që punoj në një institucion që takoja çdo ditë njerëz. Plus isha një person publik në ato momente që isha i angazhuar dhe politikisht jashtë mase me funksione publike dhe u trëmbën sepse mos kisha takuar aq shumë njerëz sa ishte e përballueshme pastaj nga spitali që të u mbyll një institucion në Sarandë për shkak të daljes time, u rrezikuan dy institucione të tjera ku shkuam bën tampone, tampone nuk kishte. Unë nuk karantinova 15 ditë. Fati madh që asnjë nga as familjarët e mi, as shokët e mi nuk doli pozitiv, nuk e transmetoja. Po që kam qenë ishte qeveria që kishte interes të karantinonte. jo, se ishte periudhë koriku, kështu që nuk kishte asnjë interes askush, më kupton, po e kam vuajtur vetë atë pjesë dhe ishte një situatë, domethënë që Covidi lidhe pastaj edhe me turizmin dhe me radhën e radhë. Megjithatë. Megjithatë vemi tek 2022-shi. Domethënë ideja është që në krahasim me vjet, unë shoh për të përtreguar i sinqert, që ka disa element që janë përmirësuar. Sepse Sarandë nuk duhet parë vetëm si bashki Sarandë, po duhet parë edhe më gjë. Edhe bashkia e Finiqit, edhe bashkia e Konispolit. Unë jam ende me konceptin e rrethit të dikushëm. Sepse vetë dhe institucionet këtu funksionon në atë formë. Në atë linjë. Po, në atë linjë. Dhe vazhdoj të mendoj që duhet pa në kontekst të gjë. Jo, ne i qëndrojmë asaj gjë, po, jemi duke... Besoj se dhe ju jeni dakord. Po, në bile sa atë po të qëndrojmë atje dhe strukturat politike dhe elektorale keni vazhdoni rreth juve. Unë nuk kam asi funksion aktual. Jo, janë modifikuar paksa. Janë modifikuar. Po zonja Nikolova nuk është kryetare gjithë zonës? Jo, sepse zonat kanë qenë të ndara ndryshe, ish drejtuesi i PD-s kishte premtuar që nuk do ta respektonte ndarjen e re administrative, por u dorëzua në një moment edhe ndarja u respektua në një farë mënyre. Kështu që është ka edhe një çorbë atje, po le ta lëm atë çorbën. Nuk i hyn në punë. E lëm atë pjesë. Unë gjykoj se një pjesë një gangren shumë e shumë diskutuar vitin e kaluar, për një resurs turistik që është turi kaltër, në gjykimin tim, ka një diçka pozitive si vjetë që është realizuar infrastruktura. Po sot, në një biset që pata, ju referoha dhe më parë në biset, më thot agent udhëtimesh, që? Tur operator, që grupet e parashikuara, sepse janë moshat të treta kërësisht, e parashikuara për në Sweet Carter, u ndryshoi destinacionin do t'i çojë në parkun ekologjik të Finiqit. Për arsye se autobuza shkojnë deri tek aty ku është. Po, është vetëm pastaj shkojmë me këmbë. Dhe pastaj shkojmë me këmbë. Dhe shëtimi mundur nga vendi deri atje shkon për ne 1 orë e gjysmë të shkosh dhe të vish. Me këmbë. Për ne. Është repaqje dëgjoj këtë. Është për ne. Është mundje të realizosh. Shkon shumë tepër. Absolutisht. Por duke qenë se unë gjykoj që një turist që vjen në Sarandë kërkon dy gjëra, infrastrukturë dhe sigurinë publike. Se prandaj vjen. Dhe infrastruktura pastaj përfshin të gjitha, që nga infrastruktura rrugore, ndriçimi, ujë, drita, plazhe e merat dhe merat. Dhe e nisa nga e para, nga infrastruktura rrugore, se duhet i marr pasapi ato për të mos të qenë, të thënë, është gati apo s'është gati. Ti analizojnë gjitha merat, qofse kemi kohë. Një element që vjet e vura re, domethënë që vazhdimisht kishte dhe ishte shumë e dhimbshme ajo fotografia, nuk e di sa nda web e kishte që një autobuz një turist në Balc dhe shoferi autobusit i paston dhe këmbës. Po në është do të futur një këmbëtar në bisedë, si thua. Orest Kovi, e kemi në 1 minutë akoma kemi Orest. Ajo është shumë e dhimbshme, dhe ajo ishte foto simbol. Nuk ka të këndoj. Jo, absolutisht të këndoj, nuk diskutohet. Po këndoj me këngë Elvis Presley, nuk ka si për turizmin. Ajo është shumë e dhimbshme, dhe për mua ajo është foto simbol. Një foto simbolike që tregonte realisht fytyrën e vërtet të turizmit, pavarësisht se mund të ishte në sy të kaltë, mund të ishte në bosh apo ku diun, po ishte Riviera jon. Po. Mendoj se një element tjetër, flasim për pjesët pozitive, do kaloj te pjesët negative. Një element tjetër pozitiv që un pash që si vjet u realizua ishte pjesë UNAZ-s të Sarandës, realizimi i rrugës, që
uroj dhe shpresoj që të shfry të pjesa e, e si të thuash, e, e, e qarkullimit rrugor, që është një nga ngren e jashtëzakonshme në Sarand, dhe besoj se edhe turistët... Rruga po edhe, në stacion elektrik po, kanali Shukë. Edhe turistët, por edhe qytetarët vendas do ndëgjejsojnë që mos të përdorin më rrugët 1, 2 apo 3, për të shkuar pastaj në kësa mila, për të shkuar për të dalë nga Saranda, po të përdorin edhe këtë aks, në kuptim për të shfryr, si të thuash, trafikun e rënduar, që ka vuajtur Saranda ndër vite. Ajo, ajo me kolajlëk, njerëzit kishin filluar që vjet, në fakt reflektonin dhe të shkonin nëpërmjet unazës së Sarandës që kalonte nga Metoqi për në Çuk. Kishin filluar që ta absolutisht, po dhe kjo është një diçka ekstra si vjet që uroj të ndikoj, sepse problemi do ndikoj padyshim. Problemi parkimeve dhe qarkullimit rrugor është një gangren e jashtëzakonshme për Sarandën. Kështu që të paktën këto dy elementë unë mendoj që jam pozitiv. Pjesa e syrit e kaltë në këndvështrimin tuaj ka këtë problemin e lëvizjes me këmbë që mbetet për tupar, po gjithsesi është një element i mirë që ndërhyri dikush. Tani flasim për kjo makro që po diskutojmë neve në fakt nuk është se e prek shumë mikron e turizmit në Sarandë. Më vonon, turisti që vjen në Sarandë i duhet që të përballet me një sër problematikash. Dy të ftuarit që kishim më përpara, qoftë në studio, qoftë online, duke të qartë asi që po shprehnin disa probleme të cilat e preknin turistin në elemente thelbësore të pjesës të rëndësishme të pushimeve të tyre. Ju çfarë mendoni me mbi këtë çështje? Unë dëgjova pak a shumë dhe paraforsin Fjodorin, i cili është bashkëpunëtar me mua, kemi qenë brez në 8 vjeçare, dhe më vjen mirë që është një nga të rinj që pavarësisht se ka ikur që në gjimnaz në Tiranë, është kthyer sërish në për të investuar në qytetin e tij. Më ai sa dëgjova nga bisedat e tij të fundmit dhe nga biseda e agjencit, një miku tim tjetër nga Ksamili, ngritën dy shqetësime që ishte më sakt ishte shqetësimi për pjesën e ujit të pishëm, që ishte një shqetësim që e kishte Ksamili, që gjykoj unë dhe ishte ndalloj që do të thoshja edhe më poshtë, që është një shqetësim shumë i madh vetëm banorët e Sarandës, por është një shqetësim që sa vetë edhe rritet momentin që Sanda ai në atë fluksin e tyre, fluksin e saj të fortë. Kështu që kjo është një gangren ndër vite që ende nuk ka marrë një zgjidhje, nuk e di se ku do ta marrë zgjidhje, por është mendoj unë e tutshme që në vitin 2021 ne të diskutojmë ende se Saranda ka mungesë të ujit të pishëm në sezon verë. Më bëri shumë përshtypje. Kemi të ftuar online? E kemi madje, kemi në punë, në punë sipër me sa shkoj. Zoti Oresna, dëgjoni? Zoti Orest Kovi është Elvisi në Sarandë, praktikisht ai një sozi, sozie, Elvisi ai ka jetuar prej shumë vitesh duke bërë këtë punë. Orest, mirë mbrëma, mirë se në ardhët. Mirë mbrëma, mirë se gjithë. Kemi në studio Jolio Dine, politikan. Mirë mbrëma, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Orest. Po. Besoj e kemë bështetur nga qurat e rinjë të Sarandës, e cili ka guxuar disa herë dhe kam, besoj se kam, do të vazhdoj të jetë aktiv, edhe si qytetar, edhe pse jo dhe në politikë së shpeti. Shumë mirë. Po me sa shikoj, sot ka vendosur, nuk e dim pasi ka për fillim, syze rozë, i shikon shumë rozë gjërat. Është pozitivisht. Rozë i shikon. Po ruhet goxha shumë nga deklaratat, Orest. Ne tani po presim nga ty, si e shikon ti çështjen e turizmit? Si e shikon se ti je edhe në anë të plazhit, edhe këtu përpara kam një përshëndetje nga një qytetar polak. Jam investitor nga Polonia, thot, dhe jam shumë i shqetësuar kjo që po ndodh në Sarandë. Bleva një apartament me qasje në plazhin e vogël. Sot kam marrë në Sarandë. E pe. Po e pashtu. Ka postuar Sarandë. Ç'bëhet? Si po e trajtojmë detin? Duhet të ndërhyjë shteti për këto gjëra. Unë nuk mund të bëj se cili të prishi plazhet e hedhi kurë andej këtë e kupton në prag të sezonit. Duhet sigur bes sabotime për Kastile ato gjëra. Gjithmonë sa fillon sezoni në Sarandë në muajin maj, diçka do ndodhi që të befasojnë njerëzit, s'është edhe pa. Duhet të ketë gjoba dhe rënda të merren masa, nuk mund të vazhdojë shumë. Ne jetojmë këtu, duam të na vinë të tjerë këto ditë presim, të punojnë çik 3-4 muaj, se paguajnë taksa.
e dua më të mirën për qytetin tonë. Edhe ata që vinë këtu të sillen mirë, ndryshe ti ikin o vlandë, nga kanë ardhë. Më vishë nga prishësht i qytetin neve, që kemi djesitur për këtë vënd. Vëtëm, duhet të ngrihemi të tërë, mos të kemi frikë ola, se këta e shfrytëzojnë të gjë. Që shkjo të kemë frikë në shpinë time tani? Në një kohë që paguaj taksa e bëjmë të mirën këtu, atë kulturë që mësova ja shtetit edhe a japë në vëndin tim, e tjetëri të ma prishi se këshu do a i. Kjo më Allah, të mësojnë ata nga njës, unë s'kam që të mësojnë nga njërës që prishi. Ose, ju mendoni se ata këto janë gjëra të izoluara sporadike, nuk janë gjëra që tash mishojmë rëndom, duke fuar që nga porti vjetër, edhe në drejtim të kepit të stilos. Si kur shikojmë që kodrat edhe malet po gërmohen nga të ranët, plajët po mbushen. Po imo plajët, s'duhet nga të smuar, si mbushet plajët, vla. Që janë këta njerës si japin leje, në ato vënde që të prishet plajët, do me thënë, sapotim të ikin turista atë të vend ku të duan ata, ku që i ka vën ata, edhe ne të rrim, mbajmë gojnë në byllur. Do me thënë, jemi, të vazhdojmë të jemi të vdekur në këmë. Jo, mo, vla, jo, duhet marë masa me këtë situatë. Duhet të dalim të bërtasim për qytetin tonë, jo të tërmemi e të fshehemi. Ata të tërmemi dhe të fshehen që finë të napin të këqia në Saranë. Ne këtu kemi lindur dhe duan vëndin tonë. Këta nga janë majtas, djadas të vënd të dalim me fytyrën apur, cilët janë këta? Që janë këta? Si një plash me rërë ti i hedhë gure? Kusht e arë ti atë të drejtë? Të gjopitet, kusht nuk e gjopit, kusht është pas atyre? Ata i kanë vënd që nuk gjopiten këta njerës. Atëhere ta ngrim çështjen më lart. Në Tiranë nuk merr masat e Tirana, më lart ka në për ambasada gjithandaj të kërkojmë tema. Ç'a bëhet kshu? Kisha pjesë të diskutimit të pjesën e plazheve, pavarësisht se ju më thatë që e pash me sy zero, më poshtë tash do realizohet ndërja disa probleme. Këtu rruga tani është po kupton? Leta lë të zotin dinë të futet në bisedë, ta bëjmë një bisedë që të marrin pjesë të gjithë. Unë kisha dy element, biles një element ndoshta e kam ekskluziv dhe për emisionin tuaj, do ta them pak më vonë, diçka interesante që më ndodhi para një jave, që mendoj se kjo nuk ishte bën as pak turizmit, por në lidhje me plazhet, siç e dim, ka një vit, ndoshta dy, nuk e di sakt, që menaxhimin dhe ndarjen e plazheve e ka marrë Ministria e Kulturës, e Turizmit, më fal. Në gjykimin tim, kjo është një gangren shumë e madhe. Sepse atje pastaj fillojnë këto ndërhyrjet që unë nuk do të gjykoj janë korruptive apo jo, janë miqësore apo jo, për pjesën e ndarjes së plazheve dhe menaxhimit të tyre. Një zyrtar aktual, nuk do ta them institucionin, gjatë një bisede vitin e kaluar, më thotë që është zyrtar goxha i rëndësishëm dhe që kishte dijeni për pjesën e ndarjes së plazheve. Mos të kishte ndodhur, më tha, masakra e Velipojës, kur u vranë bimi mos gaboj 3 apo 4 veta, për shezlonet, mos të kishte ndodhur ajo, me siguri më thajtë ndodhën në Sarandë. Nga bita dhe i thash për çfarë arsye, sepse potentoheshin nga këta, si të thuash, nga këta zyrtarët lartë, do me thënë, që të bëheshin levizje aq të gabuara të ndarjes e menaxhimit të plazheve në gjithë vijën bektetare të Sarandës e Ksamilit, sa që në këtë sens kam përshtypje se kishte ose njerëz që nuk i takon ndaj plazhit dhe vinin nga X kilometra larg për ta marrë. I kemi parë që kanë ndodhur herë pas herë në Gjiramonë, nuk mos të kishte ndodhur në Velipoj që u tërhoqën pak tha, me shumë siguri do të ndodhte në Sarandë. Ishte gati për të kaluar në konfliktuale. Tani, një njerëz që ja di, si të thuash, në thonjza po them, stilin aty plazhit si menaxhohet. Po nuk e menaxhoj si vjet dhe edhe një i huaj, apo një nga jashtë, apo dikush që e ka marrë në çfarë lloj forme atë plazh, këto rezultate do kemi. Tani, edhe mua vjen keq njësoj si Orestit, edhe ti e përmendë për shkakun që si vjet turistët do kenë një plazh publik më pak, që është plazhi i Manastirit. Unë nuk e di se sa do ndërtohet tani në maj, se jemi në qershor pothuajse, se maj dhe pak ditë nuk e di sa do të ndërtohet, se tani pezullojnë ndërtimet. Po në qoftë se ajo pjesë, ai restor turistik është po të ndërtuar, le të rindet edhe si vjet ai plazh publik për ata që e duan atë, e kanë qejf si plazh, apo ata turistë, se mund të ketë turistë që kanë ardhur një dy herë dhe vinë prapë në Sarandë vetëm për atë plazh, nuk e di, mund të ketë edhe nga ata. Edhe do vinë do përballen me situata të pakëndshme. Ja përballë unë si qytetar, se nuk e di, kam kaluar dhe dikush këto që shikoje, ishte e bllokuar. E njëta gjë, unë mendoj se e humbëm plazhin. Plazhi më ka humbur. Plazhi i Manastirit u humb. Jemi një çik realist, kjo tregon se kaq i dhëm Sarandëve humbja e plazhit të Ksamilit. Unë
thjesht nuk udhën. Me sa duket. Se sa e thon, pra, dalin tani i tha dhe s'ka thënë asgjë. Zoti Kobi. Se ju u ankua dhe tha duhet të ngrihemi, po ku do ngrihemi? Kujt portet i biem? Edhe çështja është, falim biem se para disa ditësh Partia Demokratike ka qenë te Komiserati, disa ditë më vonë ka qenë te porta e Butrintit. Edhe me siguri do të ketë aksion tjetër politik sepse ka zgjidhje në opozit. Tani çështja është njerëzit po shkojnë rehatin, me thënë të vërtetën. Na, po madje në ankohet e për ne, thonë s'po bëjmë mjaftushëm. Nga ana tjetër, ndërtusat edhe të këtyre resorteve, edhe të këtyre rrugve që bëhen me legjet e taksa pagusit shqiptar apo sarandiot, ndërtusat vinë të importit të vllarë. Ne po i marim nga Tirana, po i marim nga qytetet tjera të Shqipërisë. Ndërtusat që janë në Sarand praktikisht me hapjen me çeljen e sezonit turistik do ngelen pa punë aktualisht. Dhe ndërkohë që ne jemi duke pyetur a jemi ne gati për turizmin, duhet në të njëjtën kohë ta ngrem edhe pyetjen, po këta njerëz që merren me ndërtimin, a janë gati këta për turizmin se praktikisht ngelen pa punë tani? A e pranojnë ne këtë llafin? Jo, vrapë pa nuk ndërtohet në Beat. Në sezonin turistik në asnjë vend nuk ndërtohet në vendet që kanë turistë. Nga prilli deri në dhjetor është ndaluar. Thuaja rezortit që po bëhet në manastir. Në manastir të muhabet. Nëse shteti nuk dimon atë situatë, duhet lidhur me ata të UNESCO-s. Edhe kam të dhëna se po bëhet edhe janë dy të tjera që si dim, si kemi dëgjuar akoma. Nuk janë të njëjtë apo tjetër me UNESCO-n të vinë të ndalojnë urgjent. Oresti është gati për sezonin turistik. Si? Oresti, juve si individe si përmarrje, jeni gati për sezonin turistik? Unë gati jam, valla, po mos të ndodhin këto gjëra të ketë qetësi edhe të gjithë të presim turizmin, të punojmë pa, kupton? Gati jam, por këtu turista s'ka akoma. Këta s'të garantojnë as turizëm, as gjithë taksat i duan të gjitha i kërkojnë legët, ato siguracionet i ka ngri nga të thejnë në 96, se si do dalin këto legës duan të ati. Të marrë legët unë e hakokën ti, jo, valla, do më kryosh kushte. Saranda është e lënë jetime. Aeroportin këta e pinë në Florë, në një kohë që duhet urgjent në Sarand. Vlora një orë nga afër Tiranës, që janë këto tani? Me hatire disa qytetet e tjera, Saranda që ishte para në turizëm, ke i trajtohet. Përse të ke i trajtohet? Të vinë nga Korfuzi, turisti ishte lodhur në destinacion. Nga avioni zbreda atje me autobus në liman, preda atje anien të vi këtu se merë njeri të aqojnë në përdhoma, ngellen. Po ke i trajtohet, Oresti, ke i trajtohet, moj dashur, se ti si ke prezantusat, më kupton, se ti s'ke njerëz të cilët të lobojnë për qytetin tënd. Ti faktikisht deputetët i ke nga Tirana. Deputetët i ke të importit. As duan që t'ja dinë dhe as nuk vin fare këtu. Para ca kohësh ja kemi pasur këtë djalin këtu, kandidat për deputet në Sarandë. Ndërkohë që vjen dhe votohet një vajzë nga Tirana që as duhet ja di fare për Sarandën, edhe as nuk vjen sot në Sarandë. Po, çfarë ka Tirana deri në Tirana? Tirana duhet të lobojë. Sarandët as duhet të vi. Ne të gjithë njerëzit që i kemi pasur, do të thënë deputetët që votojnë në Sarandë, nuk janë nga Saranda. Shikojmë më në fund, sot kemi një nga Partia Socialiste, më vonë që është nga Saranda. Edhe do të thënë shikojmë se s'kishim asnjë valla. Mo? Po, po, kishim ja djali nga Saranda, këtu zvotohet në Sarandë valla. Edhe partitë nuk e vendosin në linja që të votohet edhe të zgjidhet. S'kemi prezantuesa nga Saranda, le ta themi me zërin hapur. Sa drejtora drejtorish kanë nga Saranda. Sa zëvendës ministra, sa ministra kanë nga Saranda. Sa ke pasur ndër vite, sa ka pasur Gjirokastra, hajde krahasojmë me Gjirokastra apo TPL-na në kohët e fundit, më vonë se na e ka marrë me 18 deputeta. TPL-na. Normalisht që bëhet rruga deri në salari. Edhe bëhet e shkëlqyer, më vonë, se ka 2 deputet nga salaria. Po rruga deri në Sarandë zbëhet, sot e kësaj dite, se s'ke djem nga Saranda dhe vajza nga Saranda që të lobojnë për problemet e Sarandës. Më këtu janë trëmbur njerëzit, atë të them, për qytetin e tyre, ka frikë mos folë se këshu mos folë se, si mos folë më la, ke gja u hapë fare këtu. Duhet të flasim më la, duhet të kemi njerëzit tanë atë jetë nga përfajsojnë. Sarandiot, që i din problemet e vëndit, nuk është qështje e racizmi, kështë shqiptarje me të gjithë, a i din problemet e qytetit do la, të ngrizëni, ku ti a i nga tira nga shpenë në Sarandë? Po mirë me këta që kemi, me kryetarin e bashkisë, me antarët e këshillës si e ke marrëdhënien. Me që je një qytetar dhe po e provokon tani, lere se do të dalësh pa punë, o buri dhe, lere se do thot në një laf tani edhe do ngelet pa punë. Jo, mo, jo, nuk është puna atje, s'kam frikun e këto gjëra, mo, se unë duha më të mirën për qytetin tim, po. Marrëdhënie, s'ka marrëdhënie, nuk...
nuk jam mos, ashtu në një... Me siguri që duhet të ndryshosh zhanrin, nuk i pëlqen muzika Elvisit. Jo, mo... Kthe në hip-hop. Dikon, më falni minut, dje u bë një koncert këtu edhe artistët e Sarandës u lanë në karike. Nuk më ftoj njeri, unë kam marrë nga Suedia për 50 vjetorin e estradës me lekte mia, me kaq pasion e kam. Edhe dje nuk më thirën atje të këndoj dy këngë. Marrin ato Marisa, Ekonomi, ato mirë bëjmë, o le të vinë. Po të gjithë nga Tirana, ne nuk e artista qyteti Sarandës. Të mbarojmë ne, mos të meremi ne me artin që duam ka shumë. Unë kam nënë zërin për këtë për këngë. Se mos të jem dhe unë shumë të këndoj dy këngë. Unë nuk kam për nëjë paqet, u marro, ka i leko s'ka. Unë kam kënduar me 25.000 lekë të vjetra, amatorike, dhe ajo është akoma në fuqis, që nga vitet 90, po të këndosh që natë që do nga vjetë atje dhe muzeu, i nga imë frasheri atje që këndova, lash mbylla dyqanin vajta, se kam pasion, 25.000 lekë të vjetra. Me gjitha të prapë kam vajtë, nuk është puna se shonë lekë, ta së të marin ova. Nuk e ti që bëhet, ja urdhëro. Ka gjitha artista së aranda. Unë e nga imë Aftia, e Anastas Nika, e gjitha da ova. Që është kjo në alan në gjumë atje, të marrë nga Tirana, pina atje që. Nëse e vërtet, unon janë vlerat e qytetit dhe sanat, unon vlerat e qytetit dhe sanat, unon vlerat e qytetit dhe sanat. Edhe artista, kemi të gjitha i kemi të mirat këtu. Edhe për deputet një edhe shumë të mirë të gjitha. Pse në alen më njanë? Duhet dhe të gjithë zëri sanat vjote, duhet dhe vemi dhe adje në top channel, adje në një show në një të vend dëftuat, dhe flasin, dhe lidhe me gazetarët e Tiranës. Se pos qau fëmija, nuk njerë që më është nëna, kjo është mua bedhe. Ne shmangemi, shmangemi edhe problemi zmandojë. Të ngrido dhe edhe një zë bëndryshimi, s'ka e boj. Aqë, vjetë veda të vemi atje të flasin. Nuk kërkojmë, s'kemi gjelozirane. Leta e bëjnë Sarandën të bugur, s'ka problem. Mos prishin gjirat keqë. Gjirat që interesojnë turizmi të lënë e vëndi zbukurojmë. Ato që na prishin të shojmë si të t'imbalosin. Të vëndojmë pen për para në një gjë. Gjithyre betoneve që jam përndojë, bjeri pasat dash. Me qëse e ke lokalin të shëtitorja e rekonstruktuar, qëfar mendimi ke për shëtitoren? Je i kënaqur me mënyrës e si u rehabilitua? Shëtitorja da një përqet, edhe nga njerëzit u apjentua, në këpëtohë me është që ka lonë njeri, nuk ka asë makina, asë gjera, po nuk është, s'mi afton vetëm shëtitorja, më janë shumë gjera të tjera. Për shembull, janë shumë gjëra të tjera. Janë thuaj që të, se ka filluar bimi. Ka filluar zoti Bajrami mbashkime. Do ti thotë në mbledhjen e radhës së këshillit. Po. Ja thuaj në një tjetër. Se që po bëhen gati për këngën te lokal. Orest vazhdo shiko. Orest vazhdo ndiq punën me klientët ti, ne po vazhdojmë studimin, po vazhdojmë diskutimin këtu në studio. Do të përshëndesim, do na kujtosh apo ta mbyllim? Kam ça klienta, unë këtu jam kur të doni. Më thjeshtin për çdo gjë vi flas, s'ka problem. Je mirëpritur, faleminderit. Je mirëpritur Orest, të faleminderit. Unë përpara sezon të mbar. Gjithë të mirat. Jam i mirë, faleminderit edhe unë, gjithë të mirat. Faleminderit. Shiko, është Oresti përfaqëson atë që është zemra e biznesit të vogël turistik në Sarandë. Njerëz të cilët kanë lënë, kishte një biznes të mirë, ka jetuar edhe në Suedi në një periudhë të kohë. Erdhi se kishte prindrit mama vetëm këtu në Sarandë për të ndihmuar, ka pasur edhe një. Sigur jemi rikthyer, më duket në studio. Po jemi rikthyer, ju vazhdoni, unë po përpiqem të lidhem drejt për drejt me Selinë PTS-së vllase, elektriku na e qelbi mua bedin. Pra një shkëputje elektrike na bëri atë që ndodhi në radhën e parë. Ej, po rikthehemi pra në studio. Ju jep informacion patronazhistave se do na rregullojnë. Sido që ta bëjnë, ky është një emision i formati shumë jashtëkornizave. Kështu që ne vazhdojmë, tani madje e bëm zakon që kalojmë edhe minutazhin. Për aq kohë sa tema mbetet interesante dhe po. Diskutimi vazhdon. Kur më the në fillim që do realizoj këtë emision dhe më the që dua ta bëj jashkorniza bashkë me Bimin, në fillim nuk besova me thënë drejtën, se nuk ta kam thënë. Thash do jetë një format klishe, do të thënë format serioze me radhë, ku pash që realisht e realizuat atë. Ato që kishit qëllim, domethënë që të ndërtuar edhe humori dhe ato thumbat e crossfire që më the dhe ta ngjë përmendë që ta rasti ti. Jo, po, them se unë gjykoj që po. Me qenë se njeh median, sepse nga media ne kemi pasur në fillim fare ditën e parë. Në shën e parë kemi pasur mesazhe. E di, e ndoqë.
ishte emisioni parë me gjitha ato probleme, se emisioni parë ka gjithmonë dhe probleme edhe të teknikës, të familiarizimin me studion, me mikrofonin, edhe me prezantuesit ka probleme. Me qeni medias, si u ndjet gjatë këtyre minutave këtu? Jo, është realisht ajo që thatë unë, familjar po e po, se unë jam tashmë jam familjar dhe me, edhe me kamera dhe edhe me mjedisin mediatik, po për te misis me ju të dy edhe familjar në, në këtë kontekst ndryshe që ju shohë tashmë si prezantues, po kupton. Edhe familjar me thëmba tuaj, normalisht. Po. Kështu që po homos as të kemi nga ma shumë o kurirë. Jo, po që jemi matur, jemi matur. Është një format që më pëlqen se unë pyet ndonjë nga PD-ja më valla, si po shkon muhabeti se po digjemi nga Meraku më valla. Un kam qenë vetë drejtues dhe realizues emisioni, pa pasi se nuk ka qenë emision live, po un kam bërë një emision që nuk e di sa e mbaj më në qytetin e Sarandës, që ka qenë i vetmi lloj të vet, vetëm Sarandë, po edhe në jug, i formatit investigativ, dhe jo investigim tip stopi apo fix fare me korrupsion e më kështu, po ka qenë investigim i ngjarjeve kriminale dhe jam mësuar me formatet të tjera emisionesh. Kështu që më bëhet çepi që duhet të flasim një emision tjetër për atë për atë lloj formati, disa janë në YouTube, disa nuk janë, po kanë qenë vetëm dhe nuk që nga 2012 ako e kam ndaluar unë, nuk është realizuar ndonjëherë. Unë kam pasë tentativa për bashkëpunim nga Tirana që më kanë ofruar që të jem pjesë e misioneve të njohura për mos përmendemit investigative në Shqipëri. Nuk e kam planuar, e kam ndaluar në 2012 në atë fazë jetës time dhe e kam kaluar politikës. Po një njeri që vjen nga fushë medis dhe vjen nga një format ndryshe e emisione, emisione të tila normalisht për mua janë risi, e si do mos për qytetin. Ju aktualisht jeni edhe në fushën e biznesit turistik. Me një këmp, me dy këmp? Po. Në një farë mënyre ne duam të sjellim edhe një kontribut qytetar. Unë si e shikon ti gjendjen, meqense ti je i relativisht i huaj ndaj atij biznesi, faktikisht tani je i shumë akoma i huaj mund të them, po marr vetë diçka më shumë nga çmerrja. Ë? Po. Po unë mendoj se kjo nuk është gjë e keqe, në një farë mënyre përbën edhe një farë aseti, sepse e shikon me një sy tjetër situatën tani në këtë moment. Si e shikon situatën e turizmit nga ajo pikë vështrimi, domethënë këtu? Shiko, me mungesat me të mirat, kaluam shtesat që mund të kaluam dy vite shumë të vështira, jashtëpase. Dhe tani, me thënë të drejtën, nuk se është një situatë 100% e favorshme. Janë detyruar bizneset të rrisin çmimet për shkak të gjendjes së çmimeve të produkteve bazë dhe kjo normalisht nuk e di se do ndikojë në turizëm. Unë e di që Saranda ofron turizëm për gjitha shtesat e njerëzve, kupton, edhe për atë që është, si të thua, është me pamundësi ekonomike dhe dëshiron mund të gjej një dhomë me shumë pak lekë, po jo me kushtet optimale të ndenjurit. Po di që kaloi një situatë vështirë. Po të ishte situata që mos të kaloi kjo lufta në Ukrainë dhe mos të kishte eksportet produkteve të çmimeve bazë, normalisht do kishim ngelë çmimet e viteve të kaluara. Çmimet në restorante keni llafin kanë ndryshuar. Në restoran, hotele, ku do, në gjithë Sarandën. Edhe informacionin që e kam... Po, me saj ashtu? Po, shiko, nuk ja jitë me një vlerë shumë të lartë, do me thënë, po një përqindje gjykoj unë të vogël, po të konsiderushme të kajo... Po, qëfar ndikimi do të ketë në flukset? Tani, të pjesë e flukseve, me informacionin që ka mund dhe tani, flasim të ndatë 20 maj. Maj, fillimi majt nuk ka qenë... Beso nuk do të kemi. Nuk do ta kemi? Pse nuk do ta kemi? Fillimi i majit nuk ka qenë fort mirë për bizneset hoteliere. Kush del dhe ma kundështon, jam i sigurt që gënjen. Nuk ka qenë fort mirë për bizneset hoteliere. Dhe këtë i kam informacion nga shumë miqtë të mi biznesmenë. Në krahasim me vjet? Disa, dikush dhe që më telefonon në dak, më tha dhe në krahasim me vjet. Më bëjt çudim, më tha që nuk kam dhoma, dhe i thash po vjet si ke qenë të Peru, kam qenë full. Nuk e di çfarë po ndodh. Ka një ngësh, nuk e di nga se vjen ky ngësh tani. Ndërkohë që në qytet vjen po shumë ashtuar si vjet. Absolutisht, çdo vit shtohet, nuk e di se sa, po di të them që numri i shteteve çdo vit zerohet. Do të thënë çdo vit kemi hotele. Kemi një problem.
eftuam bashkinë që të ishte pjesëmarrëse në këtë bisedë, qoftë edhe me Skype, edhe nuk na erdhi. Mirë, bashkia edhe nuk mund të furnizojë ato zona reale. Jo, to janë gjë që besoj bashkia i duhet ja. Duhet i jetë, por nuk ka furnizuar asnjë. Numri i shtetërve është diçka. Domethënë bashkia vazhdon akoma të flasë për flukse të rritura sepse konsumohet më shumë ujë dhe bukë. Numri i shtretërve është shtuar dhe kjo nuk është diçka dhe numri i shtretërve tregohet, nuk është diçka sekrete. Realisht e dim dhe mjafton një xhiro nga njëri kënd në tjetrin për të parë hotelet e reja kanë absolutisht. Tani nuk e di se sa ndikon rritja e numrit të shtretërve në minimizimin e fluksit turistik në secilin hotel, se nëse ikën një dhomë nga ky vetë diku tjetër. Dhe për shumë periudhë parë kanë pa qytetin full. Me nxënësa. Po ishte një ditë veçantë. Ishte një ditë veçantë sepse dhe me nxënësa, domethënë kishte një rruga numri madh autobusash, po kupton, deri nga data 10 qershor. Dhe kjo është dhe kjo ai numri i lartë autobusave solli pak në vëmendje problemin e parkimit. Po. Sepse u ngushtua rruga. Elvira Beqiri Hajda thot me 50% janë rritur çmimet, thot. As në Greqi nuk janë rritur çmimet aq shumë. Me 50% nuk vazhdon kjo, nuk është e vërtetë. Edhe pse patëm defekt. Jo, dikush Latif Lala na ka biles sharmu, do të thotë që po talleni, thot. Se? Nuk janë rritur me 50% çmimet. Në faktin që ndërpritet emisioni, zoti Latif, ju lutem të na ndjeni ndërprerjet e kurrentit e bëjë. Në fakt ishte një luhatje, në fakt. Ai neve si vjet dhe do ta thosha që mos ta lë pa përmendur, do kemi një fluks më të vogël ekonomik hyrës në një element. Cili është ai? Nëse ju kujtohet, normalisht ju kujtohet, është pjesa e jahteve që kanë ardhur për të furnizuar me naftë. Ai ne vërtet në për këto media të sociale i kanë sharë jo vinë oligarkët i marrin me kaq dhe neve e marrin me aq, tjetër gjë kjo. Por ai jaht që vjen në Sarand është promovon që jo vetëm promovon. Po lë diçka. Ai lë diçka. E blen vërtet naftën, po ata furnizojnë edhe me ushqim. Na ka thënë zoti Demiri. Zoti Demiri. Po, do bëjnë supermarket, do blejnë supermarket, do blejnë sa ushqimet nevojë bazë. Dhe më kanë thënë që ato që blejnë nuk janë pak. Do të ka pas ka raste që mund të shpenzojnë 100 lekë të reja, 1 milion të vjeta në një market. Që duhet të jenë një 10-20 familje këtë. Në shtimet e tanishme që uritë... Çfarë ndodh tani? Do vinë prapa tani? Çfarë ndodh tani? Vetëm në një operator turistik kishte 45 prenotime. Të 45 aktualisht që flasim janë anulluar. Është vendosur një taksë 40 lekë të reja për litër dhe në një rast, vetëm në një rast po them unë, një jahtë kishte bërë një llogari, do mbinte 200.000 ose 250.000 litra naftë në Sarand. Ishte bërë gati situata, ku do ta merrte, kush do vinte me botë me radhë. Dhe me çmimin e ri që u dha, se vazhdon të ngjitet çmimi i vjetër, me çmimin e ri që u dha, i rezultoi që i binte 80.000 euro më lirë të shkonte të furnizojë në Maltëzi. Dhe me këto 80.000 euro i tha, ai ndaj ato 80.000 euro na duken shumë, po ai tha që humbuloi pjesën e shpenzimeve të stafit, rrogat. Se normalisht ata janë njerëz që harxojnë miliona euro për ato udhëtimet. Kështu që ky do jetë një element, një fluks ekonomik i munguar si vjet. Unë nuk e di se sa kanë arritur ekspertë ekonomistë ta, si të thua, është ta vlerësojnë. Jo, vetëm kaq zoti Demiri ngriti dhe problemin e çarterimit nga Saranda, që Saranda përdoret deri vitin e kaluar për të çarteruar deri para disa muajsh. Në Korfuz, Korfuzi faktikisht, ata linuan ligjin në qershor, edhe kështu që praktikisht çarterimi kaloi nga Greqia prapë. Tani një fluks hyrës tjetër që do jetë, ndryshe nga vjet, po jo ndryshe nga 2019-ta, është italianët. Do të thënë që janë. Po normalisht është e konfirmuar kjo? Deri para një muaj që u morë informacion, ishte 99% e konfirmuar. Tani më thonë që është e konfirmuar ardhja nga Bari, mos nga Boj, diçka e tillë, nuk jam shumë i sigurt. Është e konfirmuar nëpërmjet agjencive turistike apo operatorëve. Ata turistat e Barit në fakt kanë qenë vënë në Sarandë. Linjën direkte të tragetit nga po, Bari. Nga Bari në Sarandë. Nga Bari në Sarandë. Tu ka pasur një kohë. Apo kemi edhe prenotime në hotele? Prenotime në hotele të reflektuara nuk kanë parë për momentin, me thënë drejtën mbase flas para sa diu, ndoshta janë hotele që kanë. Po di nga agjencitë turistike që ka pasur. Tani këtu faktorët lokal duhet të mëshojnë fort që jo vetëm ta mbajnë të linjë, por ta zhvillojnë. Çka ka ndodhur një vit? Dhe un kam qenë ndër të radhët që kam reaguar. Një vit e morim Lora. Dhe unë kam reaguar me një fotografi, se kjo që është e lobimi. Lekët mos shkojnë në Sarandë, mos shkojnë në Vlorë. Dhe shkuan aty. Dhe është normal që do të kërkojnë të drejtë. Po sepse tragedia erdhi këtu dhe nuk u la të ankorohej.
Dhe ky është e konflikt. Dhe unë kam zhe një fotografi, atë mbaj mënd, që ka publikuar dhe media të një 20-30 italianve, të shtyrë në portë vlozë dhe flinë në gjymë të raskapitur. Në kupton? Dhe kush kishte prenotuar në Sarandë do të detyrohej të vendet në vlojë të vinte me autobusa në Sarandë. Këtë analizë ju bëni, që me sa kuptova e keni bërë kur keni qenë më i angazhuar në politikë, absolutisht po. Për të dhënë një mendim tjetër ose një alternativë tjetër. Mendon se ka persona në Ministrinë për klasat të turizmit dhe në Bashkinë e Sarandës që e bëjnë që vrasin mendjen për Sarandën, do të thuash ti. Sepse janë pyetje të kësaj natyre. Ky fluks i italianëve që filloi mos gabojmë në 2018, më duket 2018. Po. Cila ishte arsyeja, sepse ata me siguri kanë lënë një destinacion tjetër, po, ka zgjedhur Sarandë. Po. Pra, ka një përgjigje për pyetjen pse ata lanë atë destinacionin dhe kanë ardhur në Sarandë. Tani unë gjykoj që çfarë i ofroi Sarandë aty? Unë nuk e di pjesën se janë të vërtetë thashë themet. Që? Që këtu kanë gjetur dhe gjëra që në vende të tjera janë palishme, lloj argëtimi që nuk gjendet në vende të tjera. Tani llojet e argëtimit që nuk ka vend që nuk gjendet, nëse nuk diskutohet në çdo vend të paktën te Ballkani apo edhe për paketën, jemi marrë në rak për paketën. Dhe europian gjendet. Tani mund të jetë edhe ajo që mund të jenë më lirë, për shembull. Po ta masë, duket sikur duhet të... Për turizm mjekësor, dentar, këto është normale, se mund të gjithë, edhe dentar, edhe mjekësor normale, po... është ndirë në media, Për shumë, Norvegjezët, lajmë sekret më të... Se flasim pa doreza, Norvegjezët që mund të jenë që flimë, po the, mund të alkoholit, të pijeve, e gjithë më kolaj vete në Shqipëri, e marin më lirë, e marin shumë më lirë. Qështja është që neve në çfarë do lloj forme ose për çfarë do lloj arsye që turistët e kërkojnë Sarandën, dash për shpërndarje të lira, ose dash për alkoolin, dash për çdo lloj gjëje, ne duhet t'i ofrojmë, ne duhet t'i thithim deri në kufin sa mos të shkelet lishmëria, se të pjesë e lishmërisë se dikush tha dhe më fal, Fjodori tha më parë që të pjesë e rendit të sigurisë publike. Tani neve e kemi zakon që ndodh diçka e vogël dhe themi jo po bo çan ndodhi. Nuk e di se sa familjar jeni me lajmet e Korfuzit ndër vite, po për shembull në Kavos të Korfuzit, policia ka problem të jashtëzakonshëm sa shkojnë edhe në vrasje. Ne duhet bëhemi gati që të mi pasim çfarë do lloj turisti. Në 2018 un kam pas mik një person që ishte drejtues në organet e rendit dhe do bëj një festival këtu në Sarandë, i cili nuk e mbaj mend, ka qenë në 2018 në verë, ka qenë o në Bosh, po nuk e diku këtu afë, nuk e mbajmë ku do bëj, dhe ishte planifikuar, po nuk erdhen. Ishin rreth 300 anglezë mos ka bëj. Anglezët dije se çfarë lloj turizmi kanë në verë, të paktën rinia. Dhe këtu ka ardhur, nuk e di sa publik është bëj, po kanë pushtypen. Jo, këtu ka ardhur ambasadori anglez. Dhe ka kërkuar takim me shefin e komisariatit të policisë. Ore kam me drejtorin e stajit dhe me drejtorin e parapunimit. Dhe na ma bëj halal, po këtë duan që ta dëgjojnë të tërë ata që janë atje. Kam të dhëna nga selia e PD-s që numërimi ka filluar dhe janë aty. Shumë. Të bëj një pyetje. Vënë dyshim rezultatin ti? Të bëj një pyetje më. Rezultatin e vënë dyshim? Patjetër, me zero. Hë? Me zero. Me zero. Kemi një ndeshje të rëndësishme këtë javë në Tiranë. Dhe qeveria e ka shpallë ditë pushimi për administratën. E që normale, mos duhet edhe ne për këto masat që i thoni në lidhje me kategoritë të ndryshme tani të pushusve. Më duket pak absurde që mos ta ishte menaxhosh një fluks të tillë për një natë, më kupton? Dhe të privosh njerëzit nga ardhja. Po e merja te ky rast, ata janë luan në Roma me Feyenoordin, nësa mora vesh, domethënë nuk e di se sa nga tifozët të këtyre dy ekipeve janë njëfen si huligan në ambientin sportiv. Po në rastin konkret që të thash për anglezët, këtu ka ardhur ambasadori dhe kërkoi takim edhe me drejtorin e paraburgimit. Dhe ku shefi i komisariatit policisë i ka thënë, "Çfarë këto takime që na kërkon me mua, me drejtorin e spitalit?" E di se turist kam, i tha. E di se çfarë turistësh kam, i tha. E di që do pinë, do zihen, do përfundon në spital dhe ndonjë do të prerë aq shumë sa që do shkojnë në paraburgim. Tani ne në Sarandë duhet të mësohemi edhe me të tillë lloj turistësh. Nuk e di sa e dini ju, por ja prapsi një element tjetër që aktualisht që po flasim, verën e kaluar kanë qenë të paktën 4 apo 5 turistë huaj që patën probleme me ligjin në Sarandë. Ata cilët dy nga ata
janë sot të shpallur në kërkim ndërkombëtar nga prokuroria e Sarandës. Po. Normal. Ne duhet të mësojmë ne këtë. Nuk është çopë gjendje të përgatitur. Unë them, te pjesa e rendit të sigurisë publike nuk shoh ndonjë çalim, me thënë të drejtën. Unë mendoj se struktura rizbatuese në Sarandë, të paktën të dyja komisariatet e policisë, po edhe gjykata dhe prokuroria në gjykimin tim, kanë qenë të gatshme të përballojnë këto flukse hyjse, edhe kur domethënë, si të thuash, aktor të këtyre shkeljeve të ligjit, datë si viktima dhe datë si autor, kanë qënë shëtas të huaj. Dëmën, është menadxua shumë mirë kjo. Tani, pjesa, sepse këtu ka ndodhur që të huajve u zhdojnë ma sigurimi me lek, për them detyrim paraqitje e garanci pastrore dhe kanë ikur pastaj jashtë sepse nuk kanë dashur të përballen më. Kjo është çështje ligji pastaj që ata e zgjedhin vetë se si ta ndërtojnë marrëdhënien me institucionet e drejtësisë në Sarandë. Por në aspektin me që u përmend më parë çështja e sigurisë publike, unë besoj se nuk është alarmante që neve të themi dhe të veprojmë, domethënë që në Sarandë. Shiko, për te batutave tuaja, na thot një ndjekësi jon, çështja e sigurisë është e zgjidhur. Jemi një vend ku krimi në rrugë, krimi ordiner nuk ndodh në Shqipëri. Kur kjo ndodh në Paris, Milano, Athin, pra jemi para në këtë drejtim. Po plazhet publike është çështje urgjente, pasi me humor po e them në gusht sa randjot duhet të shkojnë në Durrës për plazh, nëse japin privatit plazhet e tjera etj. Unë kjo është në një farë mënyrë çështja e sigurisë është e zgjidhur. Unë siç e tham edhe më përpara, shqiptarët janë gati për turizmin, them unë, kanë qenë gati prej kohësh, janë mikprica vet. Kjo lloj, kjo karakteristikë e shqiptarit na bën ne. Po, çështja është ta kthejmë në zonë. Ta avancuar, në... ta kthejmë, po. Këtu është çështja. Atje është më se e vërtetë ajo. Po për sa i përket çështjes së sigurisë, ne jemi në rregull. Edhe problemi që po thot zoti Dine, është më se real. Unon turistat do të vinë nga vende të ndryshme dhe të gjitha vendet do sjellin problematikën e tyre. Siç kemi edhe ne diem problematikë, do shkojmë për turizëm diku tjetër dhe do krijojnë ato problematikat e tyre. Unë në fakt doja për ato pjesët të cilat janë pjesë e jetës së përditshme. Se është e vërtet që në momentin që kemi pasur një herë, mbaj mend disa turista italian me një makinë 4x4 i kanë rënë shkurt nga rruga e tretë në rrugën e dytë duke kaluar nga shkallët. Kanë marrë kthesën të shkallët, me një 4x4 të madhe, kanë zbritur shkallët tek gjykata, kanë dalë tek rruga tjetër edhe kanë ecë. Në çfarë lloj efekti ishin? Kështu që këto gjëra pretë që të ndodhë. Zotë në gojë një lloj, një kategori turistësh, në djenin tuaj, nga çfarë vendesh të Europës ose të botës vinë turistët në Sarandë dhe si vjet, kë kemi humbur si vjet dhe kë kemi shtuar si vjet? Tani, ajo që u fol vazhdimisht, dhe më thënë, që në nisjet e luftës në Ukrajinë, ishte kjo pjesa e humbjes së turistëve që vijnë nga këto dy vende. Ne në Sarandë kemi një specifik që këtu neve tashmë jemi bërë, në qoftë se deri më parë flisnim që jemi heterogen për shkak të komuniteteve shqiptare, Çam, Lab, Ortodoks, Meral, tashmë unë besoj se jemi heterogen për shkak të shtërësisë dhe komunitetit që kemi, se këtu ne jemi bërë, nuk e di se sa janë të huaj, por për mos të 10%, 5% duhet të jenë banorët e Sarandës. Kemi bërë dhe emision të veçantë për ekspertë në Sarandë. Po të dalim në qytet, 1/10 makina është me targaua Ukraina. Domethënë kjo është e padiskutueshme. Ata janë banorë, kanë bler, më kupton. Te pjesë e fluksit turistik, domethënë ata erdhën, kanë ardhur. Ne thoshtim që pjesën për pjesën nga Koriku e tutje ose nga Qeshoja e tutje, ata kanë ardhur që janë banorë. Te pjesa nga e turistëve ukrainës apo rusë, në informacionet e mia nuk janë më siç kanë qenë, domethënë. Pritën të vinë serbët, kanë ata turistët nordik filluan, sepse duhet ta dini, besoj se dhe keni si informacion që për gati 2 vjet për shkak të pandemisë turistët nordik të kompanisë Apollo nuk ka nevojë, nuk është reklam kjo, domethënë është kompani sa Apollo. Unë on kanë qenë. Edhe të tjerë, po kjo kompani që privatet vet nuk vinin. Kjo kompani që sillte si vet ka filluar. Domethënë jemi në javën e dytë që kanë ardhur. Sjell numër të konsiderueshëm apo nuk ka filluar me numër të konsiderueshëm, ka filluar me nga Tirana, besoj, nëpër Tiranës apo Korfuzit. Vetëm vaj nga të dy destinacione, por problemi është që nuk kanë sjellë një numër të konsiderueshëm si fillim, se jemi në maj, ata zakonisht fillojnë në 15 maj deri në tetor, po në bazë të prenotimeve që po bëjnë, do ketë fluks të turistëve, masa nuk do ketë nivellet e viteve të tjera, po do ketë.
serbët, në informacionin që kam unë, kanë gjetë një mikpritje të jashtëzakonshme në Shqipëri. Pasi edhe janë habitur edhe vetë sepse e kanë gjetë atë lloj mikpritje, ndoshta nga këto mediatizime të jo, më ne nuk kemi pasur shumë kemi çik ministri edhe nuk, me Serbinë edhe me Siguri. Besoj se do ketë shumë serbë dhe si vjet, kështu që besoj se humbje vetëm do jetë në këto dy linja, ruse edhe ukrainas, mendoj. Po mendoni se Bashkësia e Tiranës i ka kapacitet tashmë, që të bëjë një fushatë më të egër, më agresive promocionale. Ne kemi ndjekur ditët e Sarandës në Kosovë, dhe nuk është e parë, ka pasur edhe ato janë të përditshme ka pasur. Të paktën në këtë mënyrë me një pjesëmarrje më të gjerë, do thosha, aktorësh lokal, por nuk kemi parë gjë tjetër të organizuar, të mirëfill të organizuar. Madje me thënë të vërtetën me gëzim kemi përsëritur disa zhvillime në bashki, në lidhje me drejtorinë e turizmit, si ku ka punësime të reja, po merr formë, presim që çfarë produkti do të sjell. Unë nuk e kam të informacionin në lidhje me zhvillimin e drejtorisë turizmit në Saran, po unë gjykoj që drejtoria e turizmit duhet të jetë një nga drejtoritë që duhet jetë, dhe të konsiderohet më e rëndësishmja në këtë institucion lokal, edhe për shkak të specifikës. Unë në biseda që kam pasur me aktor të ndryshëm në qytet që mund të kemi shkëmbyer mendime për pjesën e promovimit të turizmit, pjesa e promovimit është në atë drejtori, po edhe në institucionet lokale, është përsëri një pjesë shumë e rëndësishme. Ai nëse ne se ajo fjala që këtu ka punë, por nuk ka profesionist, ne kemi marrë metalli, po është realisht e vërtet. Do ta marr nga më vogla që tha Fjodori që pa, që tha që unë nuk gjej sot punonjës dhe 2022-shi është viti më kriz për punonjës. Të çfarë do lloj niveli, të çfarë do lloj profesioni. Domethënë hotelet, restorantet dhe lokalet, baret sot vuajn për punonjës. Është e vërtetë. Mund si ta shikosh vitin tjetër si do jemi do inxhinierë për këtë arsye rrogat? Po. Ja rritu. Po, ja rritu, po nuk është shumë vështirë. Edhe këto të inxhinierëve kam dëgjuar që ka shumë problem në stan për inxhinier. Tani te po e kaloj te pjesa e turizmit, e promovimit, e promocionit. Unë nuk e di sa profesionist ka në Sarand të hartuzve të projekteve, të njerëzve që din të lobojnë, se të lobosh është atë... Kemë në projekt, s'ke projekt. Êshtë atë më vete të lobosh, me ndoj, gjukoj unë. Shumë ka njerëz që nuk e kanë aftësinë që asë dalin në media, asë lobojnë, po ka njerëz që din të shesin. E vërteta është që ka pas një projekt të Bashkimit Evropian, një shumë konsiderueshme eurosh, fillimisht për të hapur këndet e Bashkimit Evropian, për të ndihmuar edhe në procesin e integrimit evropian të njësive vendore, sepse presupozohet që 75% e legjislacionit, por edhe detyrimeve që ti ke për procesin e standardeve për të bërë pjesë e BE-s, kanë lidhje me pushtetin vendor. Po. Dhe në gjitha bashkitë e vendit, në 61 bashkitë e vendit, fillimisht u hapën këndet e BE-s, u hapën dhe në bashkitë këtu, pak me vënës po u hapën, ka pas një person si koordinator për këndin dhe pastaj u detyroi Qeveria Shqiptare me një VKM të veçantë të detyroi njësitë vendore për të krijuar njësi të integrimit evropian, të cilat do të menaxhonin dhe projektet e BE-s. Bashkia Sarand nuk e di nëse ka reaguar në këto muajt e fundit. Pra ishte një nga bashkitë që ka shiko projektet të themi një çik real. Jo të konsiderueshme. Themi realist. Dhe... Bashkia në këto raste gjen personin e partisë që duhet ta futi në punë dhe nuk gjen personin që duhet të bëj projekte. Po të gjente personin që do bënde projekte, do hapte 20 vende pune, 30 vende pune, se do bëheshin projekte që do fusin njerëz në punë. Ata futin një njeri në punë dhe mbyllet mua vetë. Me që ka qenë disa kohë pa punë. Po. Se unë kam qenë në punë edhe me që isha i partisë tjetër, nuk jam në punë. Me që jeni disa kohë pa punë dhe i pa angazhuar, keni pasë një ofertë? Ofertë? Me që keni qenë aktiv në qytetë? Ofertë për të qenë pjesë. Kjo është arsye pse u kemi sonde këtu. Po, për të qenë pjesë institucioneve shtetërore. Po, patjetër. Jo, nuk e kam pas një ofertë të tillë. Do më thuash ndonjëri që e ka pasur? Pra, thash mos se unë s'di. Do më thuash ndonjëri që e ka pasur? Unë mbaj shënim pyetjen, do ta pyesim zonjën Dena sepse merret me brumet njerëzore të Partisë Socialiste. Unë do ta pyesim. Unë pavarësisht angazhimeve të mia politike gjithmonë e kam parë veten si pjesë edhe jetës sociale në qytet dhe ndonjëherë nuk kam qenë nga ata njerëzit që kanë bërë opozitë atje ku s'ka pas vend për opozitë. Nuk njihem si person që mund të kem pas konflikte apo komplekse të marrëdhënieve me komunitare, domethënë edhe me komitete të tjera apo edhe me partitë të tjera e me radhë, domethënë nuk e kam pas, e kam pas free pjesën. Dhe unë të garantoj dhe e them për herë të parë në një emision ose publikisht, me emision mediatik, por edhe publikisht,
që me që e cë këtë pak, edhe me, edhe se tu ashtë me, me spon pjesën e kandidivit tim, që unë si Joli janë votuar edhe nga shumë individ të cilët nuk e kanë votuar kur më parë Partinë Demokratike. Partinë Demokratike. Ja individ që unë i kam, e njohë dhe e besoj votën e tyre, dhe e kam e provë votën e tyre. Dhe ma kanë besuar këtë gjë, si djalë qyteti mendoj unë, po edhe përshkak të këtyre, si të thuash, barierave të, që unë i kam thyer në, në, në pjesën e angazhimit tim. Me Gjuli, është e vërtet ajo që, shiko, Saranda ka një uri për njerëzit e vetë. Ne jemi një qytet të cilit i janë futur në gryk dhe jemi detyruar t'i gëlltisim figura soje-soje që nga vinë nga Tirana që nuk i njohim herë pasere, apo edhe djem që e kanë lënë Sarandën me arsye të shëndetshme, më udhon edhe që tani kthehen për një soj arsye të shëndetshme, domethënë, më udhon. Në Saranda. Kemi shumë çuna të shëndetshëm që merren me aktivitete. Saranda ka nevojë çdo llafet. Saranda ka nevojë për Sarandën e vet. Më vonë për ditë të vetë. Vjen me lidhje me shëndetin dhe me mjekësin. Është gjë shumë interesante. Mjeku është i detyruar nga ajo pjesë më. Unon plus që ti e shikon që mjekët i kemi nga ato. Çojmë në parlament, çojmë në qeveri. Udo mua më vjen keq ti gjëgjë për shembull një rast konkret se do ta them ne këtë të fundit dhe nuk do ta vazhdoj tek ajo që tham për turizmin, që përpiqen individ saktuar të bëjnë të flasin për Sarandën, të bëjnë opozit në të mirë të Sarandës, duke mos shkel në Sarandë, duke i marrë të gatshme ato shkrimet që i nisin, dhe ai të gatshme i marrin, sa që në element saktuar të shkrimet të tyre, nga të një emat e toponimeve, ose emat e vendbanimeve në Sarandë, apo të lagjeve po kudion. Dhe është kam të qartë. Është e ptushme, do me thënë. Dhe qartë, po dhe ndisë kam të qartë. Unë e kemi gjithu të disa e këtë. Me kënë se ka që relatore për ndryshime në ligjë, si me ndonë për qështën e butërindit? Për qështën e butërindit. A kuptuat të më ndonë që e kisha për i nëmzhu për nuk të gjë. E kemi thënë neve sa herë jemi lodhur me këtë. Është, domethënë është unë them publikisht që është është fatkeqësi, është fatkeqësi. Unë profesorët e mi, unë jam i majt, merrem me zonjën tonë. Unë e them publikisht që është fatkeqësi, por më vjen shumë keq për fajsuesit e asaj force politike në Sarandë, që quhet Partia Demokratike, por edhe për qytetarët në përgjithësi, sepse qytetarët ashtu siç ka nevojë për një deputet apo përfaqësues nga pushteti, duan një përfaqësues nga opozita, dhe atë fatkeqësi që sot kanë propozitar dikë që në Sarandë ka shkelur vetëm 4 herë. Po po e mbyllim këtu këtë pjesë. Butrindi. Butrindi. Unë kam qenë i parë që kam folur. Po. Dhe kjo është ripostuar. Është fakt. Po, kjo është fakt e Sarandë UEB. Është kam qenë i parë. Më ka ardhur një fotografi nga një tragjedi i linjës Sarandë-Korfuz. I disa individve që do udhëtonin me një automjet, mos gaboj Land Cruiseri, bardhi, kisha dhe targat, kisha dhe fotografinë e personave, në fillim nuk e identifikova dot kush ishte, më vonë, ku bë publike në media, e u drejtorët e ADF-s, dhe u identifikua. E hodha si problematik, dhe unë nuk e hodha, nuk dija se që përmande projekti. Thash që potentohet të bëtë kjo gjë, në base bëjt diçka e mirë, unë thjesht e thash në këtë formë. Kur kjo u zhvillua si temë dhe si problematik, mua më ftojnë në një emision të një televizioni kombëtar. Me thënë të drejtën, dhe e them për të parë, unë ndjeva shumë keq në emision, sepse pas të ftuarit, përfshi dhe Aurontare, me cilin dy herë në jetë mund jem takuar, po nuk kam pas të një. Ishte në favor zhvillitare? Ishte në favor dhe i mete si qesharake deklarat e mija. E pash nga nënqeshje dhe nga mënyra se si mos ishte mos besues më shumë se sa. Nuk e di mos besues apo edhe ndjeva ki thash mos ndoshta un po i fryj diçka e që realisht nuk duhet fryr kaq shumë. Pa dhe reagime nga njerëz konkretisht bënda për dës për shumë, që më kanë thënë që ç'të duhet ti ai mua betëm edhe ti nuk i hyn dot aty atë çështjeve Shqipëri me ADF-n, ADF-ja përkrah këta, përkrah ata, financon këta dhe thash, mos hyte në rrugë të gabuar, mirë po i frikot, mos hyte në rrugë të gabuar për të ndime. Dhe sot, se unë e kam thënë të mos gabuar në 2019 ose 2018. Ne kemi studuar në tre emisione. Po, dhe sot shof që njerës që mua më kanë
Se njerëzit edhe mund të ndryshojnë rrugë. Po, po, më kanë kundërshtuar? Mund të ndryshojnë. Sot kanë filluar dhe thonë që është gabim ajo, ngrin struktura për të mbotu butindin e merat e merat. Po, do të thonë që ata kanë qenë dakord me ty, me atë çështje që ti s'ke qenë me ta që nga fillimi, por që ata kanë ditur gjithmonë problemin. Kjo është gjithmonë, është normale. Po, po, bën për shumë pështypje kjo gjë. Jo, mos e bëj hiç pështypje. Kemi ndarë në dy pjesë në emisionet tona. Sepse kështu është orientuar biseda, jo se kemi dash ne. Po. Po që kështu është orientuar biseda. Kemi nga njëra anë një mënyrë të re menaxhimi, me ndryshimin e ligj, dhe nga ana tjetër kemi të kurje të kufive të zonës së mbrojtur, të parkut kombëtar. Sipas jush, cili është problemi më serioz apo të dyja kanë problematikat e veta? Tani, të dyja problematikat e veta, te kjo pjesa e menaxhimit ndryshe, tani është thënë, edhe s'të thënë dhe është mshuar atje, që do ndërtohen resorte, hotele, me radhë me radhë. Tani, kjo nuk e di se sa e vërtet është. Jo, kjo është e vërtet. Po të të gojësin që nuk e di se e vërtet. Zona 3. Kam po shtypjen që nuk është e vërtet kjo, dhe nuk besoj se panon kush, apo do japi dikush leje. Nga trojen qështë, pra ndër ne përpjen të ndajnë. Janë nga truar pak gjërat. Ndoshta kjo e resorteve hotele i përket atyre pjesëve që janë hequr nga parku i Butindit dhe për shumë për marë rastin e manastirit. Më lejojë të jap të reja nga... Rezultati. Nga rezultati të PD-ja flet të votuara 486. Është të numëri. Të pavlefshme 11. Ipsen e Lezi 121 vota, Berisha 354. Ka garë. Kjo është e nësishme. Ka garë. Rezultatin nuk se e vinim në diskutim, më vëndon, po që në një farë mënyre... Ka garë. Ka një farë rezultati që të regon diqka. Po, interesant. Kështu që unë mendoj do me thënë që kjo pjesa e heqjes e kufive tokso që i ka kaluar jashtë parku dhe Butindit, këtu mund të ketë diçka tendencioze. Sepse di që gjatë tyre viteve nuk guxonte kush të tentonte që të hidhte një dras në ato vende, sepse shkonte me vrap policia, zonë e mbrojtur, ka pasur raste çaje mediatike, ndërkohë që pa u kuptuar, kemi vajtur në këto situata ku sot na mungon një plazh publik, më kupton? Kjo është shqetësuese. Kjo është shqetësuese. Pjesa e menaxhimit, ke një cop kodre që ishte zonë e mbrojtur, që nuk është aktualisht mërë. Mungon. Po, pikërisht, po. Pikërisht. Ajo copa e kodrës aty në manastir, si për flamuri, si për aty lapidarit që ishte, sot mungon. Ka filluar të gërmohet brenda zonës së mbrojtur dhe ka ikur tashmë dhe do fillojë edhe të ndërtohet nëse pas. Këta bëjmë me mjedisin e biodiversitetit, dakor. Sigurisht. Dhe sot është data 22 maj, nga Komitet e Bashkuara shpallu dita botërore e biodiversitetit. Pra, kemi filluar të mos flasim as për mjedis, as për biodiversitet. Po jo më çajmë biodiversitet jo valla. Si zoti Kauri që flet në mënyrë të vazhdueshme, por pikë në oqean apo jo. Po, një shkencëtar që nuk dëgjohet, që nuk konsultohet, që nuk dojë që t'ia di njerit për pikën e tij të vështrimit edhe për gjithë eksperiencën e tij në parkun e Butindit apo edhe me biodiversitetin e zonës. Personalisht kam shumë respekt për zotin Kauri, është mendoj se është bler për qytetin. Është jo, është qëndrueshëm. Është njëri që nuk i bëre as sondazhet politike, as i angazhuar. Jo, ai është një qytetar i angazhuar dhe politikisht, më kupton, po. Është, po nuk i ndrimin e tij ka konstant. Atë që ka për të thënë thopa vazhdimisht Kosovës. Se ndonjëherë do të thonë politik me Kosto për ato që thua, më kupton, po mendoj se është nga ata njerëz që nuk i. Gjithë jemi për te limiteve. Porus, por unë thashë të tipja këne si të zjasë edhe atësa minuta se javën tjetër, në fund javë, edhe unë dhe Zoti Bajrami do t'kemi jashtë vëndët me të angazhime, por rikëthemi ditën e hënë në... Një takim që shumë online do t'jemi. Ku është e sigur që njëri do t'jetë në studio dhe njëri do t'jetë online. Po e lëmë për ditën e hënë në data 30 maj për emisionin e radhës. Me i thate, ne jemi si përmarë intelektuale, ta mbyllim me ndonjë këshu citat, ndonjë fotografi, këtë ndonjë fotografi për javën? Jo, nuk isha gjë. Të bëri kushtë ndonjë fotografi gjatë javës? Fotografi gjatë javës nga kush? Po, nga personat ndryshëm, që nga Tirana dhe këtu poshtë. Këtë ndonjë këshu? Jo, nuk se kam dishkojnë. Më ka ngellur një kampanjë, një fotografi, ose një projekt, 630 vilat në kepin e stilos, aty më kanë gjelur mendja. Nuk ikën më nga mendja ajo. Unë shënoheni këtë në blog e dëgjuat nga kolegu im për herë të parë. Unë shënoheni.
Është i vjetër si projekt ai ekipit të Stilos. Dhe ta mbyllim, them unë me një thënie të Andre Saramanovic, që sjell Lili, një ndjekse, është jashtëzakonisht tragjike se sa njerëz kanë turp për trupin e tyre dhe sa pak prej tyre kanë turp për mendjen e tyre. Shumë tragjike është në fakt. Për trupin e njemi konshient gati të gjithë, për mendjen çik më pak. E ne, si duke tjetë, ne do të vazhdojmë të mendemi me produktet e mendjes, po. Me idet, me problematikat, me çfarë do lloj çështje që shqetëson qytetarët. Jemi këtu në emisionin 24, po, sot, edhe. Në pritjet e emisionit të 25, ku është e sigur që njëri nga drejtuesit do tjetë në studio, nësa tjetëri do tjetë online, me një ose disa të ftuar në studio, po e lëmë po. Enik, Edhe ju lutemi, jo të dielën, por ditën e hënë, në datën 30. Shkruani te Saranda Web për problematikat. Faleminderit që na ndoqët, kërkojmë ndjesë për atë luatjen elektrike që patëm që edhe këtë radhë po, të emisionin në dy pjesë, por do t'i bashkojmë dhe në YouTube do t'i bëjmë një. Po, shpresoj të patëm zotin Joli. Faleminderit. Joli, faleminderit që na erdhët edhe faleminderit edhe për mendimet tuaja. Dhe ishte momenti më i mirë se po. Kemi pasur qef që në fillim ta kemi pasur. Edhe tashmë kam unë qef të vi prap. Ëh, do të them, do ta rregullojmë. Natë mirë, mirë.